mbroma. Tashmë jemi në fushat elektorale dhe një fushat e tillë na ka munguar. Një fushat ku shtrohen rrugë, ku prurohen shkolla dhe kopshte, ku ne marrin dhe na marrin me të mirë, në fakt dhe na premtojnë pafund. Kjo fushat është bërë gjithashtu e këndshme edhe për shkak se nuk duket dhe aq gar. Për shembull, Berisha dhe Meta thonë se do të rikthejnë pluralizmin në 14 maj. Pra janë të sinqertë kur thuajse nuk e përmendin dhe aq shumë fjalën fitore. Kandidatët e Partisë Demokratike, që shumë shpejt mund të mbesin sa gishtat e njërës dorë, thonë se Berisha po përçan votat e opozitës, po ndërkohë futen në garë pikërisht duke e përçarë atë edhe më shumë. Edi Rama duket aq komod sa që nuk bën pothuajse fare fushati, dërgon bardh spajis në Shkodër Pem, dhe ngacmon Erjon Velin thuajse me tjetën dozë ironie sa dhe Belin Këlliçin. Thuajse pasi në fakt në hapje të fushatës ai hodhi benzinë një zjarri të ndezur për fatkeq në memet e rrjeteve sociale për kandidatin kryesor të opozitës në Tiranë. Me doza dinake të padukshme që duket shumë, Rama e profilizoi Këlliçin fiks ashtu si më pas e etiketoi atë vetë shefi i politikës Sali Berisha. Por cilësimi që doktori i bëri Belindit si ezmer natyral, fill pasi rivali i tij Rama i vari atij virtualisht në qafë në një fizarmonik, besoi se do të provojnë dhe lajmëtimin jo të bukur të kësaj fushate që nuk bazohet me sa duket tek kandidatët, por tek përçudnimi i tyre. Pasi në fund fare kjo mbetet garë e të mëdhenjve e Ramës, që kërkon historinë me muzikën e Noizit, Berishës që ngacmon amerikanët me fytyrën e stresit dhe Elir Metës që mban shënim në bllokun e tij të vjetër politik. Kjo zot thotë që votimet në Tiranë 14 maj nuk do jenë interesante, megjithëse gara duket e pabarabartë. Erjoni lufton për një mandat të tretë, Belindi do të bëjë betejë që të ketë një herë të dytë. Ndërsa Landi është kandidati i tretë. Dhe këto janë vetëm një pjesë e të vërtetave të hidhura, disa prej cilave e nxori dhe sondazhi i PIE Politik Report TV një natë më herët. Për këto do të flasim sonte për Tiranën e tyre dhe Tiranën tonë. Sigla. Mirë se vini në Real Story, pak minuta e vonesë ndjes për një defekt tonin të emisionit ton në organizimi, kërkojmë ndjes, po pa më mërkohë prezentoj të fëtuar edhe mi, Arbi Mazniku, në kryetari Bashkisë Tiranës, më bërëm Arbi, falim dhe që me nësonë. Më bërëm ashtë njësitisht. Ilir Alimemeti, doktori i njërë, tashmë kandidat numër një në listën e këshidit bashkjak të blokut kryesor, opozitarë të bashkë, fitoj, më bërëm Ilir, falim dhe që me nësonë. Si gjithmonë me mua, Edvin Kulluri dhe Skënder Minxhozi, faleminderit të dyve. Në fakt, fushata fillon sot pra pas orës 12, gjithsesi ajo ka filluar dhe është prezantuar, kanë filluar dhe prezantimet, zoti Berisha ka filluar më herët, pastaj ka vijuar zoti Rama, dhe ndërkohë ka me pak ngurim ka filluar dhe Partia Demokratike për shkak se siç e keni parë dhe më lart se sot një tjetër kandidat i saj u largua nga gara. Por këtu në Tiranë ka filluar fushatën kandidati i saj nga Gjirokastra, që quhet me humor pozitiv, doktor avokat Gjela Roland Beko, miku edhe i emisionit tonë. Ndërkohë, pa humbur kohë, doja të ndaleshim për tek sondazhi PIE Polit, i cili një nga fokuset e tij kryesore dje këtu në Report TV e ka pasur tek Tirana. E ka pasur tek Tirana, e ka pasur tek kandidatët dhe e ka pasur pikrisht edhe tek propozimet e tyre. Dhe natyrisht propozimet që kanë gjallur më shumë debat, mos jemi dakord apo jo, mund ta quajmë paralizueshëm apo jo, por padyshim propozimi që këto 2-3 javë të fundit ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik këtu në kryeqytet është pikrisht ai i kandidatit të aleancës Fitojmë Bashk, pra Bashk Fitojmë, një dhe gjë është, Bashk Fitojmë, Belin Këlliçit për transportin publik falas. Zonë do e pa humbur kohë, pasi do kemi mundësi të flasim fakt edhe për atë retorikën e shumtuar, në fakt, dhe drejtuar ndaj Këlliçit gjatë kësaj para fushate, po të flasim njëkohësisht për gjërat pak më serioze dhe më themi me sens më konstruktiv. E dini propozimin e Belindit, pra për të ofruar pas fitores në 14 se fiton me 14 maj transportin falas për qytetarët. Një propozim apo jo i lirë që Belindi vazhdon dhe i qëndron, pra pa nuk ka asnjë. I qëndroni gjithë. Okej, do të flasim për këtë, po ndërkohë PIE Poli, do doja në fakt kishim gati tabelën e parë nga regjia jonë, PIE Poli ka pyetur qytetarët e Tiranës për propozimin e transportit falas dhe nëse e gjykojnë ato të realizushëm propozimin e Belin Këlliçit. Dhe shikojmë që shumica, 47%,
janë kundër, ose thonë përgjigjen jo, kushton shumë, ndërkohë që 23% thonë po është një ide ekonomikisht e realizueshme. Ndërkohë ka një 10% të atyre që janë përgjigjur, të cilët thonë nuk e din, pra thonë që nuk e din. Ndoshta debati më interesant për këtë çështje do të jetë pikërisht për këtë 10%. Megjithatë, Mazniku, do të doja ta nisja me ju. Po, shumica thonë që plani është i realizueshëm. Por nuk është i vogël dhe numri atyre që thonë që po, ky plan mund të realizohet. Gjithë sa herë që në çdo fushat ofrohen gjëra që janë pa para, gjithmonë ka një grup interesant, grupi i cili mund të thotë po duket interesante. Çdo gjë që ofrohet pa para mund duket interesante. Dhe është tipike kjo e njerëzve të cilët e din që nuk do të jenë në detyrë dhe ka pak gjasa që fitojnë zgjedhjet, të cilët zakonisht në kështu raste bëjnë atë që në zhargonin publik quhet hapja e thesit. Hapja e thesit të nxjerrin premtime pa sens, të cilat janë jo vetëm të paralizueshme, por janë edhe të padobishme, me idenë që tërheqin vëmendje. Por thelbi i problemit mbetet në dy gjëra. Problemi e parë, transporti publik, nuk mund të jetë kurrë falas. Nuk ekziston. Amerikanët thonë there's no such thing as a free lunch. Nuk ka një gjë, nuk ka një drek pa para. Vendimi që duhet marrë është i thjeshtë, o duhet pagohet nga taksimi përgjithshëm, që thotë nga të ardhurat e përgjithshme të bashkisë. Do të ishin ca para, të cilat si pagohen. Siç ndodh aktualisht ai për ata që kompensohen. Siç ndodh subvencioni, do të pagohet transporti publik ose këtë shërbim do ta pagojnë ato që e përdorin. Pra, logika është në rastin e parë, nëse do të pagohet nga shërbimi i përgjithshëm, nga taksimi i përgjithshëm, do të thotë që të gjithë njerëzit, pavarësisht e përdorin apo nuk e përdorin transportin publik, do të paguajnë për transportin publik. Pra, parimi i parë që është pa para, nuk është asnjëherë vërtet. Pyetja është do ta paguajmë të gjithë nga pak apo do ta paguajnë ata që do ta përdorin. Logjika më e mirë që ne kuptojmë nga ekonomia e zhvilluar është që është më mirë kur e përdorin, kur e paguajnë ata që e përdorin. Pasi incentivimi i duhur sjell dhe sjelljen e duhur në raport njerëzve, në raport në transportin publik. Dhe problemi i fundit është argumenti i fundit është në fakt kur njerëzit janë pyetur, dhe ne kemi bërë një studim të detajuar për këtë çështje me GIS-in dhe me KFV-n. Për kush janë problemet? Ku është edhe për Air Park kjo si ide? Jo, nuk është kjo, është kjo është çështje që është diskutuar, por çështja e fundit, çështja janë kush problemet që kemi nevojë të zgjidhim në transportin publik. Transporti publik i qytetit ton ka nevojë të modernizohet padyshim. Ne kemi nevojë të investojmë shumë në transportin publik të qytetit, por ne kemi nevojë të zgjidhim spari shpejtësinë e lëvizjes, pra shpejtësinë me cilin lëviz autobusi, që do thotë ka nevojë për kursi të dedikuar. E dyta, ne kemi nevojë të zgjidhim problemin e parashikueshmërisë, do thotë që njerëzit duhet dinë kur hipin autobus, sa mund të zgjasin pak a shumë udhtim për shkuar në punë, për shkuar në shkollë, për shkuar në universitet për të udhëtuar. Së treti, duhet zgjidhin problemin e komfortit në autobus, do thotë që autobusët janë më pak ngarkuar dhe të kalojmë nga struktura ekzistuese e autobusëve në një koncept të ri që quhet tranziti masiv, lëvizshmëri e më shumë njerëzve me mjete publike. Okay. Zgjidhja është dhe asnjë prej këtyre problemeve që janë problemet e reale të transportit publik nuk zgjidhet nëpërmjet çështjes së pagesës. Oferta për zgjidhjen e çështjes së pagesës është një ofertë që thotë të mbajmë sistemin që kemi, pa pasur mundësi ta modernizojmë dhe madje të heqim para nga infrastruktura publike, nga çerdhet, nga kopshtet, nga rrugët, dhe t'i japim transportin publik. Nuk zgjidhim asnjë problem dhe shpenzojmë para të cilat qytetarët duan që të shpenzojnë për çështjet. Okej, unë kam fakt një vërejtje për një argument kryesor që ju përdorët, po do t'ja them më vonë, po për vetën e parë duhet ta bëjmë formë pyetje zotit Ali Mehmeti. Në fakt, duket se ka një sens ajo që thot zoti Mazniku që nuk ka një gjë gratis, sa kohë ne paguajmë taksa bashkisë. Pra, këtu ka një gjë që nuk shkon, që edhe është gratis, po në kohë ne paguajmë taksa. Bim dakord të gjithë që falas nuk ekziston, patjetër ajo paguhet përmes taksave. Këtu nuk ka asnjë lloj diskutimi, këtë jemi shumë të qartë gjithë. Çështja pastaj duhet apo s'duhet? Pa, e bën kjo gratis apo jo? Se këtu pastaj dalim te çështja e spekulimit. Do të thotë gratis apo jo? Do të thotë që përdorusit nuk paguajnë. Do të thotë që paratë që nevojiten, patjetër merren nga taksat. Nga cila taksa merren? Nga ato taksa që sot abuzohen. Nga ato taksa që nuk shkojnë për shërbime, por shkojnë për abuzime. Mos harrojmë se dhe ne kemi bë studimin ton, madje unë do kisha ftu Bashkinë Tiranë, kishte 8 vjet në dispozicion, mund t'i kishte bërë gjithto, janë shumë mirë ato që ju that, jam shumë dakord që disa prej tyre duhen bërë, dhe ne i kemi plan për t'i bërë,
kishin 8 vjet në dispozicion për t'i bërë. Megjithatë, situata është këtu ku jemi sot. Neve kemi në plan ta bëjmë këtë falas për udhëtuesit dhe ta incentivojmë përdorimin e autobusit si mjet transporti publik. Pikrisht për të evitu, jo për të evitu, po për t'ul, sa do që t'jetë mundur atë problem madhor që është trafiku dhe ndotja brënda në Tiranë. Tani, si realizohet kjo? Kjo realizohet në një mënyrë shumë thjeshtë. Sa herë neve dalim popullat dhe pyesim problematikat, numri një që del në mënyrë të vazhdueshme është korrupsioni dhe abuzimi. Numri 2 që del me pak, 1% e pak më t'ullet, po dhe kjo është shumë prevalente, është kosto e lartë e jetës. E më pas vinë një sër problematika shtjera. Ne kemi shumë qartë sa problematika ka bashkia Tiranë, si edhe shumë bashki tjera, po dhe nivel qeverisje qëndrore, me abuzimin dhe me korupcion. Që do të thotë, ne kemi taksa... Ju lutem vetëm për ju dini që ka qështë e qështë. Lutem, në nëzirin tabelën nëmër 4, nësë është e mundur që fletë pikrisht gjykimin mbi punën e Erion Velisë, ku mbaroj, janë disa nga të gjëra që fletë Zoteli Mehmeti, po. Që të mbaroj logjikimin, që do të thotë, kemi aq shumë para të abuzuar sot, ju e dini që ka institucione zyrtare, unë i besoj institucioneve zyrtare që të bëjnë punën e tyre, pra ne këtu jemi qytetarë, ne nuk jemi ata që do marrin gjykimet. Sa para të abuzuar ka, dhe ta kthejmë abuzimin, ta kthejmë në shërbim, a do kushtoj, po është bërë kalkulimi, del 6.8% e buxhetit bashkisë është për transportin publik, si mbas planit tonë ekonomik. Pastaj, ka një ofertë kundra pala që është 1, 2, 3, 4 dhe argumentojë. Oferta jonë është kjo, dhe ne po argumentojmë. I takon kujtë, i takon njerëzve, njerëzit në fund fare vendosin. Jemi për këtë lojë oferta, apo jemi për atë lojë ofertë? A është e realizushme? Vetë kryetarin detyrë, para disa ditëve, dolin konferencë dhe tha, ne kemi 3 vjetë që diskutojmë, dhe mund të asjelë dhe videon, po do në dashi me zëdhe figurë, dhe kemi pytur dhe kolegët, a është e realizushme? Nashën janë përgjigjur, po është e realizushme. Pa tjetër që është e realizushme, si do bëhet para të abuzuara, ma dje një piesë e parave të abuzuara, jo të gjitha, se ka shumë të tepër aty, bashkia më e pasur Tirana, Shqipërisë, është krye qyteti, është krye qyteti, është normal. Nga abuzimi, do ta kthejmë në shërbim. Do adresojmë kështu çështjen numër 1 që na del, korrupsioni dhe abuzimi në fondet publike, dhe një prej elementeve të kostos jetës. A i thoni që me njërë sa filloni, do të qoni zero abuzimin? Se dhe kjo... Dëgjo, zero nuk shona si erë, kjo është një proces transparence, dhe një proces së pari njëherë doftojnë gjithë organet... Me këto parë, me këto nivel abuzimi, që është në ta përkëthejmë këto të transporti? Puna është... Unë ju thashë që fondet abuzuara ka shumë më shumë. Korupcioni nëse e existon. Fondet abuzuara ka shumë më shumë. Se sa kaq, ju e dini, janë qështë edhe, po zbesoj se jemi këtu në këtë diskutim. Neve një pjesë të fondet abuzuar, në këtë rast, transporti publik falas, përdor vetëm një pjesë të këti fondi sot të abuzuar. Pra një fond të abuzuar, ne do të këtëm një fond shërbimi, nga abuzimi shërbimi. Ky është diskutimi që ne bëjmë, duke adresu pikën e parë, dhe duke adresu pikën e dytë pjesërisht, sepse transporti është një kosto e rëndësishme për një pjesë shumë të madhe të populatës, cilat, me të themë drejtën, një rëndon, ju të bëjë vetëm bërë një logaritë, se sa duhet për dy udhëtime, një çifte, jo një familje, se familja do ishte dhe më shumë. Dhe të bërë në logaritë mujore, se cili din të bëjë këtë logaritë në gjepin e vetë, a ka një abone, a pagun bileta, sa bileta paguan, të gjithë e din, se sa kushton kjo, kjo aty, atyre do ju kthehet nga këto fonde, që po nga to taksa meren, pra po nga gjepat e shqiptarve meren dhe abuzohen, kjo do meret pikrisht nga kjo fond, që deri sot ka shkuar i vëmur. Unë kam një ide komplet tjetë nga që është propozun e dhejta një për Tirana, përsa ko s'ka vlerë, s'ka vlerë, por është ide ime që mund të diskutojnë privatisht. Po, plasër për këtë gjëra që janë për shumë kërsi. Mos ga boj, janë arbi të kute 118, është flota e autobusëve? Jo, 311. Atërë, me qësë hapë në qështjen... Shka më shumë e deklaruar nga bashkia. Me qësë hapë në qështjen... Spari përpronur disa gjëra. Sa sa do kërkon të kjo vetëm shtim flotet të autobusit? Po, përpjetër, a është një studim që nevojitet? Përpronur disa gjëra që janë të qështë aty ku duhet, a janë ato orare që duhen? Po, jeni në nivel studime, se problemi është, kur e realizoni këtë? Keni ju një deadline kur e realizoni këtë? I sigurt është që është më pak se sa 8 vjetë, se sa që ka pasur bashkia Tiranë që është sot në detyrë, i ka pasur në dispozicion. Pra ju thoni që nuk do tjetë me njerë falë, që thoni që do ketë ka një plan zbatimi kjo apo, jo? Që kur themi, si që është thënë,
bileta elektronike që nga 2015 e kemi dëgju, është ton vit për vit, bileta elektronike sot e kësaj dite s'ka. Pavarësisht se ishin gjatë kondilë, ma dhe kemi folë dhe gjatë pandemisneve, se sa do kishtë ndimuar kjo. E sot e kësaj dite prapsë është. 8 vjetë ka pas në dispozicion, legislatura që ne përkërkojmë është shumë pak, se është gjysma. Që do thotë, ju a garantojnë që e sigurojmë dhe e zhvillojmë në një kohë reale, konkrete, që edhe po doni juve është më pak se sa gjysma kohës që ka pas në dispozicion Partia Socialiste. Atëherë, kam dy dëna që janë të rëndësishme, besoj këtu. E para, mjafton të themi që gjatë këtyre 8 viteve, përsa për këtë transport publik është bërë një seri gjëra shumë të rëndësishme. Detyra që ne kishim gjatë kësaj kohë është stabilizoni një rrjet pothuajse jo ekzistues. Pra, sot ne flasim që nga 37 minuta, pra në 2015, kur ne kemi marrë detyrën, autobuzi vinte mesatarisht stacion çdo 37 minuta. Sot është në 7 minuta, mesatarisht, në qytetin e Tiranës. Ne kemi shkuar nga pra, 300, periodiciteti, ne kemi shkuar nga 337 stacione në 469 stacione. Ne kemi shkuar nga një rrjet i cili ishte 169 km në një rrjet i cili është 375 km. Ne sot... Falë, në qa viti është krasimi? 2015. Është reforma territoriale, mos... Dakor, dakor, problemi vetëm shumë po flas që kilometra flasin, ëh. Jo, do të komunat. Jo, jo, po pa fol për komunat, po flas për rrjetin urban. Pra rrjeti urban, ne kemi dy rrjete qyteti, ka rrjetin urban dhe ka rrjetin ndërurban. Rrjeti urban gjë që ndodhi pikërisht për futjes komunave, një pjesë e madhe të linjave tona, pra linja që përpara mbaronte le të themi në Sauk, tani mbaron ke Tegu, shkon deri në Farg. Secila prej linjave u zgjatën për të kapur gjithë territorin e Tiranës madhe dhe u krijuan më shumë stacione, më shumë linja, janë tre linja të reja dhe janë shtuar skancë, dhe janë shtuar më shumë, pothuajse dyfishuar numri i flotës. Që do thot, por sërisht për sa i përket me modalitetin ekzistues të llojit të transportit që kemi neve, ky është në fundin e tij, duke qenë se qyteti ka kap 1 milion banorshin, ne duhet kalojmë tani nga transporti stand, nga tipologjia e transportit normal që ne kemi pas këto 30-40 vjet të fundit me autobus në një modalitet të transportit masiv, quhet mass transit. Do të thotë kapaciteti që linjat tona të lëvizin disa herë më shumë njerëz se sa flasim sot. Dhe ne kemi sot të mbaruar nga ne flasim për ato që quhet linjat e shpejtë autobusit BRT, Bus Rapid Transit, linjat të cilat janë me linjë të dedikuar, me stacion të dedikuar, të cilat na japin mundësinë që neve sot nga 9000 nëse zgaboj në Arbi, unë kam parë në një qytet, unë kam parë këtë që ka sot në Rio de Janeiro, e kam parë këtë. Ka në Rio, ka Rio de Janeiro që është pothuajse si të më thënë një rrugë metroje, po nuk është metro, por është autobus. Është ai quhet tram me goma. Pra, në vend që të jetë ai po, sepse avantazhi i tij është që shumë i lirë se trami. Është shumë i lirë se trami nga ana ekonomike, është i arritshëm për volumin ekonomisë tonë, është i arritshëm nga ana e financës për t'u paguar nga financat e qytetit dhe sjell ato benefitet që na duan. Neve gjërat kryesore që sjell është që neve arrim të shkojmë nga gjiro tipike nga 54 minuta në 24 minuta, pra pothuajse më shumë se përgjysmohet koha që bën një gjiro një autobus në Unaz apo në studio kombinat që janë linjat kryesore, pra përgjysmohet koha e lëvizjes, bjen me 30-40% koha mesatare që një person i cili bën commuting. Po cilat rrugë do kalojmë se njerëzit thonë okay, rrugët ne e dimë. Është bërë studimi plot me KFV-n dhe GIS-in dhe ke në tre linja që është Unaza tradicionale e Tiranës. E vjetra. Kino studio kombinati dhe ajo që quhet linja e Tiranës së Re, janë të treja linja të cilat janë studiuar me detaje dhe japin mundësi dhe janë trakset kryesore që përshkruajnë qytetin, që e krijojnë mundësinë që ne të bëjmë këtë lloj investimi. Ne jemi duke folur me KFV-n dhe me ADF-n dhe jemi bashkëpunim me qeverinë, kemi bërë tashmë dhe aplikimin për në një fond evropian që quhet WBIF për të pasur një financim të madh për ndryruar flotën e autobusave, për të investuar në bërjen e linjeve të reja të lëvizshmërisë shpejt, të cilat realisht e çojnë qytetin nga transporti ekzistues në një transport të ri. Dhe fokusi i qytetit duhet të jetë ke mënyra se si neve modernizojmë transportin publik, se si mund të lëvizim njerëzit më shpejt, të lëvizim në mënyrë të qëndrueshme, të lëvizim në mënyrë të parashikueshme. Po, gjatë këtyre 8 viteve është bërë shumë për transportin publik, por ne kemi nevojë tash dhe kemi edhe mundësi ekonomike. Mjafton t'ju themi një gjë që në qoftë se do e bënim llogarinë me buxhetin e 2015-s bashkisë, kur e drejtonte Partia Demokratike, nuk do dueshin 6.8%, do dueshin në fakt 44% të buxhetit asaj kohe.
Që thot, arsye pse sot du... Mirë, dakor, vetëm arbi, vetëm, unë do t'i referohem, do t'i referohem shifrave të... S'është bërë bumi ndërtesave, se ne dim nga kënarë. Je prej ndërtimi dhe përqindja e tarifat rriten, me gjitha tojnë. Jo, vetëm një gjë, mu më bëndë... Oligarkët, oligarkët që janë i u pagun taksat në bashki... Jo, në që ju... Për t'i dhënë, Ilir, për t'i dhënë e pak... Për t'i dhënë e pak sentë... Jo, në që i biznes. Pagun gjithë, në fakt. Vetëm për t'i dhënë sentë saj që u bisedua deri tani. Ali Mehmeti thotë që ka pasur një fondet të gjinë nga ajo që shuan abuzim me fondet publike në bashkinë e Tiranës, dhe në fakt, po të shikoni në gjykimin e punës e Rion Velis, si pas sondajit pje e politie, nëse unë e lezoj sakt, gjykimi për luftën kundër abuzimit është vlerësimi më i ulët. Por, ndërkohë, nga ana tjetër, kur vjen puna tek rrugët e urbanistika, vlerësimi i për punën e Rion Velis rritet. Skënder, pra, ka një... Pra, ka tek sensi i temi i luftës të panevojshme kundër abuzimit, temi ka sens, ka më logjikë ajo që thotë zoti Ali Mehmeti, po nga ana tjetër, kur vjen puna tek rrugët e urbanistika, qytetarët në shumicë mendojnë që është bërë një punë e mirë. Tani, si punë e mirë, asnjëra s'arrin ato ngjashë, domethënë. Asnjë nuk arrin ato ngjashë. Ne do të quajmë, ne do të quajmë kështu. Me këto shifra që janë. Nga mbetca në Kalus. Nëse ka asoj në rrugë shkollore. Po nga 1.10, nga mbetca në Kalus. Po ta kishe 4, do të ishe bërë këse... Po 4.7. Po aty është nga 1.10, në fakt, përndaj 4... Nga 1.10, po e ka me sistem në vjetë notës. E ka sistem në vjetë notës. Po ajo që më bjenë si është, okej, lufta kundër abuzimit nuk është e pikat kryesore, është pika më e ulët e vlerësuar, po ndërkohë tek rrugët e urbanistika, vlerësimi është më shumë i lartë. Po, pra sa jap skënderin. Sepse un kam tendencën, ndjes, ju ndërpreva i herë, po kam tendencën ajo është mos ndërpres. Vetëm dy fjali. Fjalia e parë, njerëzit do duhet të logjikojnë dhe të ndërgjegjësohen dhe të veprojnë edhe në bazë premtimeve që janë dhënë dhe gjërave që kanë marrë. Dhe jam shumë dakord në qoftë se premtimet që kanë dhënë njerëzit i logjikojnë si premtime të përmbushura, ti mbështesin ata që i kanë dhënë premtime. Në qoftë se njerëzit i mendojnë që këto premtime nuk janë të përmbushura, pa tjetër, ti ndëshkojnë njerëzit që ka dhënë, pa tjetër çfarë do lloj spektri, pa diskutim fare. Dhe fjalia dytë ishte, mos harroni që përpara fushatës së 4 vjeçar që po mbaron tashti, pra flasim për zgjedhjet 2019-s, 2018 u fol shpesh, jo fol shpesh, po fol zyrtarisht për trenin elektrik. Pra ishte edhe ky një modernizim, u mor edhe një para nga Berzhi me kredit but, u miratu në parlament, mos gabohem korrik të 2018-s, rreth 12 milionë euro, mos gabohem. Tren elektrik që do bëhej fillimisht Tiranë-Rinas, do ulte ndotjen, do me radhë me gjithë ato fjalët e bukura. Unë pyes ku është stacioni sot se duhet shkoj kam një rrugë për Durrës. Sepse do vazhdonte edhe drejt Durrësit më pas. Janë shkelur dhe afatet? Se kam bërë që ajë transheja është bërë. Unë di që këtu ishte mes dhe parlamenti. Pra, dhe parlamenti ka votuar dhe ka mbështetur, shumë mirë që ka mbështetur. Ska ma si gjë kontra. Po ku është sot treni elektrik? Pra, më ngjajnë shumë si ato që dëgjova në 2018. Më ngjajnë një tallë gjykim, modernizim, shumë dakord jemi për modernizim. Shtim, shumë dakord jemi për shtimin. Elektrik mundësisht mos ndikojë ndotje, patjetër, nga anashtetësore unë e vlerësoj shumë këtë. Mos harrojmë që ne në Shqipëri kemi 173 vdekje për 100.000, jo Shqipërinë, Tiranë, për 100.000 banor. Vit, e thot Agjencia Evropiane e Mjedisit, nga vetëm nga grimcëzat, akoma s'kam hyrë ke dioksidi i azotit, ke ozoni. Jemi vetëm ke grimcëzat, 1.730 për 1 milion banor, sepse 173 është për 100.000. Tham 1 milion banor është herë 10. Në vit vdekjet të parandalueshme, thot Agjencia Evropiane e Mjedisit. Element zyrtar, agjenci zyrtare e Komitetit Evropian. Kështu që, kur neve t'japim premtime, duhet jemi dhe të përgjegjshëm. Dhe kur neve të logjikojmë a është mbajtur premtimi, duhet i kujtojmë premtimet që na janë dhënë, dhe duhet i shohim sot realitet si janë. Dhe mos na ngjaj njëra tjetrës. Kam dëgjuar, dëgjova trenin elektrik, dëgjova përpara biletën elektronike, pse është vetëm po maj vetëm këtë transport. Kam dëgjuar dhe tramin përpara. Dhe pa tjetër nuk jam dakord me asnjë politikan që jep një premtim e më pas nuk e mban. Ju e garantoj që në njërë absolute nuk e mështesat linjë, e si rëdoj do jemi ke gjërat e konkretizushme. Kështu që ta kujtojmë këtë fakt. Skënderi dhe pasaj kulluri, që ty përfshidhe jove.
Tani, në këto 30 vite, ne kemi dëgjuar shpesh dhe naturisht nuk është për ta parëgjukuar, në më thënë a priori, kemi dëgjuar shpesh që minorancët në kofushate kanë marë masën e abuzimit financiar, qoftë nivel qëndror ose dhe atë lokal, varësit zgjedhjeve, dhe kanë premtuar që të financojnë programet e tyre shtes, sociale e tyre tjere, fusha transportit, si që është dhe rasti aktual, duke luftuar abuzimin. Tani, me thënë drejtën, nuk kemi pse ju parëgjykojmë realisht në momentin që e premtoni se ju nuk keni ardhur ende dhe nuk keni dështuar ende në këtë premtim. Pra, ne nuk kemi drejt ju themi në teori që ju nuk e realizoni dot këtë gjë. Por, eksperienca, doktor, ka treguar që në 30 vjet është folur shumë nga minorancat, e kam bërë dhe zotrin këtu, që do të paksojmë masën e abuzimit, do luftojmë korrupsionin, do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Madje unë mbaj mend fushata që janë bërë dhe me raportet e KLSH-s ndorë. Që KLSH-ja thotë kështu dhe ne do këtë dhe do bëjmë 1 2 3 4 bëheshin mbledhje aritmetike për të financuar X gjëra. Unë thoja që kam frikë se duke premtuar, duke bërë një premtim kaq impenjativ që sipas një ekonomisti të pavarur që unë lexoja, dhe realisht e besoj se është serioz, e nxirte diku këtë 38 milion euro të koston vjetore të financimit këtij programi nga ana juaj si bashki. Unë kam frikë se ju jeni fokusuar shumë në këtë premtim dhe me thënë drejtën nga anë pikpamja elektorale unë taktikisht e kuptoj që ju keni dashur keni dashur është bërë temë të gjuani me atë që quhet tema kryesore e sondazhit silver bullet me një plumb të argjend të eliminoni kundërshtarin, sepse po dëgjuani me një gjithë karikatorin ndofta plumbat shkojnë dhe kjo kuptohet. Por kam frikë se Tirana si e gjithë Shqipëria ka kaq shumë probleme sa që duke u fokusuar vetëm në një pikë, ju keni humbur pak fokusin tek të tjerat. Për shembull, unë si qytetar i vjetër i këtij, tashmë i vjetër i këtij qyteti, ç'a do thoja? Konform edhe pikave razhit që është vendosur aty, unë si një drejtues modest automjeti prej paktën 25 vitesh, unë kam një problem shumë të prekshëm me trafikun. Me atë që quhet mobilitet, mënyra si lëvizi. Tani, në gjendjen aktuale të gjërave, zgjedhjet tona janë ose makina ose bicikleta. Fakti është, ose transporti publik. Transporti publik, natyrisht. Ose në këmbë, natyrisht. Nuk është fare e pak shëllushme që për arsye shëndetësore të ruajtjes mjedisit dhe tjerë, ne ecim nga pika A në pikën B, duke vajtë në këmbë. Problemi është se në këtë qytet, në kushte atmosferike të caktuara, kur ti ke dhe 2 fëmijë për të çuar në shkollë ose në kopësht, kur ti e ke shtëpinë në një pjesë qytetit dhe punën e ke në krahun tjetër ose në autostradë ose diku tjetër, në periferi, natyrisht që ti do të duhet përdorësh diçka për të vajtur atje. Patjetër. Unë kam frikë se ky qytet po densohet më shumë se ç'duhet në pikpamje të lëvizshmërisë. Do doja të shifja. Do doja të shifja që bashkia të bënte për shembull një bilanc, sepse u bën vite, zoti Mazniku mos gaboj, që korsitë e bicikletave janë operative. Nuk di a ka një studim se sa rentabël dhe çfarë impakti kjo ka sjell. Ka dhe problem tjetër Skënder, ka kursi, nuk ka, do më dhe shofë në jërë që... Ka kulturë. Nuk ka kulturë dhe në tila raste, ka të njëra se imponon kulturë. Nuk e di se që bëmë ti së kolë. Ose me common sense, ose me polici. Jam tre qërek, jam tre qërek unë e kohës, më falë. Jam tre qërek unë e kohës për dorus bicikleta. E ka kursia më e bugur që ka Tirana, më ndojnë për dorus bicikleta. Apo të bulevardi Zogut Park, nuk e gjithë në përru. Ta zënë gjithë kursit e bicikletave në Tiranë kërës ja, po ta po provoj këtë që sepse realisht unë e përdor pothuajse çdo ditë bicikletë. Zihen nga makina në mënyrë abuzive dhe nuk i lëvizin, nuk i heqin. Do të thotë, mungesa siç u tha me drejtë e trenit. Mungesa e trenit, jemi vetëm vend në Evropë dhe kjo për vërtet është një çështje e qeverisë qendrore më shumë se sa është një skandal. Kemi drejtori e rrugës pa tren dhe kemi federat golfi pa fushë. Ne kemi një rrjet rrugëror ndërkohë që Evropa po ecën jo më me e kurudhat. Evropa po ecën me e kurudhat të shpejtësisë lartë.
Sepse dhe kjo të çon që në qofë se ti do të lëvizësh nga pika A në pikën B, jashtë Tirane, ti detyrohesh të pajisesh me një makinë, sepse trenin nuk e përdor dot. Nuk e rrugë tjetër. Pra, mobiliteti, mendoj unë, është sfida e madhe që qyteti Tiranës, por jo vetëm, do të kishte. Megjithatë unë do të dofta këtu në këtë pikë ju vetëm një fjali e kam. Po, po. Kjo me vërtet është një fjali. Po. Tirana ka shumë probleme. Folëm për transportin, sepse Zoti Balla bëri pytjen për e parë e kishte për transportin publik. Besoj edhe ju si përbullet e keni, edhe ju plumin e argent të keni. Ka çështje pa fund, por jemi akoma para fushat, do i shifni gjatë çështjet që shtjellohen rrugës. Unë kam me një gjë tjetër, Kulluri, me premtimet e fryra. Sepse Mazniku me drejt përdori atë logjikën me cilën unë jam dakord. Nuk ka transport gratis. Sepse ne e paguajmë vetë. Këtë e thotë, zotë Eri Mehmeti. O, e paguajmë, po. Ndërko, në 2013-ën, u folë për shëndetësin falas. Exact. Dhe atëherë u përdorë një dokument. Nuk ka shëndetësin falas. Dhe ka nga taksa tona. Pra kjo ideja e këtyre premtimeve të mëdha që pastaj rezultojnë fiasko, tash, nuk kam asnjë parajgjykim për premtimin fjalë, po unisem nga ato që janë thënë deri tani. Kjo mua më shqetëson. Shqetëson e qytetarë dhe me thënë vërtetën, unë kam një përshtypje që nuk e di pse klasa politike shqiptare ka një mungesë respekti ndaj qytetarëve shqiptarë dhe votuesve shqiptarë. Mendojnë që janë budallëq. Nuk janë. Dhe problemi këtyre premtimeve të mëdha ky është, ti premton, po njerëzit thonë dhe thonë, ok, të kujtojnë në radhë parë që ke premtu këtë Berisha, se mbani më Berisha në 2013, Berisha në 2013 na premtoi dhe ishte viza në Amerikën, po këtë se mbani më shumë veta. Po na premtoi dhe ishte në viza në Amerikën 2013, pavarësisht se humbi zgjedhjen. I ka heq pjesën vetë për Amerikën. Ja, hoqja Amerika aty për çështë tjetër, do flasim pa popon. Por ideja këtyre premtimeve të mëdha, që janë kaq të mëdha, kaq të fryra dhe në fund fare rezultojnë fiasko, tregon mungesë respekti ndaj qytetarëve. Dhe kam frikë që edhe ata që mund t'i pëlqejë ideja tek sondazhi i Piepolit, ta nëse dalin tek tabela 1 regjia, tregon që përpos ndarjes midis atyre që nuk e pranojnë apo ka edhe një pjesë të madhe, një 10% që do bënë diferencë, që thotë nuk e di dhe. Ky 10% që normalisht do bënte diferencën nëse do kishte një përgjigje. Ja ku e kemi. Atëherë, në themel, besoj që çdo premtim që përmirëson një shërbim publik është i mirë. Pra do të bëjmë dakord që nuk ka të keqe nëse ti ofron një bonus si pjesë e qytetarëve. Ky në teori premton përmirësim buxhetit personazhit qytetarëve, do hyn në 3-4 çështje. Se kjo është një rrjetë çështjesh, nuk mund ta shkëpusin transportin nga të ardhët e bashkisë, mënyra si funksionon, si financohet, sa e decentralizuar është, sa kompetenca ka, sa funksion e ka. Se duhet bëj debat serios, jo unë shoh që mungon, prej vitesh, jo sot. Ti e ma më shumë që kam qenë zëdhën si Spartan Gjelës në 2003. Edhe ju patë një sinë vërbullet atërë. E një mirë të po, isha diçka më shumë se zëdhën si. Ju pa që është e ujtë atërë, mos ka bëjë? Po, dhe e kësh probleme. Dhe që a tha gjelë? Dhe me një pak, Zoti Rama, dyja vërështë e trejë, pra e ndoshi pas të tezën e gjelës, pavarësisht e një tezë që surrealiste, dhe ajo në gjelës. Shë pare surrealiste. Jo, a i ta do pusë ujnë treg. Do më thënë që ky shërbim do paguhet, nuk do subvencionohet më. Pra, nëse doni shërbim do ta paguani. E kundërta asaj që thot sot Kliçi. Nuk ishte surrealiste. Ai pamja ideologjisë politike. Ti më ka pamë edhe menaxhimit. Po pra, majta zjatas. Patjetër. Problemi i parë që unë shikoj është që ky nuk është prioriteti më i madh Tiranë. Pra, zoti Kliçi e ka nisur fushatën për të bërë lajm me një çështje që është e katërta ose e pesta në shqetësimet e qytetarëve të Tiranës. Për shembull, unë dhe Skënderi jemi krejtësisht pa interesuar për të punë, për sa kohë nuk e përdorim, se ne jemi përdorues biçiklete. Ne të dy po, ja, dihet. Edhe kemi edhe shumë miq të tjerë. Dhe them drejtën, problemi i parë është ky. Unë shikoj një mungesë kapaciteti për të perceptuar gjendjen e qytetit nga kandidati i opozitës, një, dhe shikoj shumë arrogancë nga kryetari aktual i bashkisë, që në fakt janë njëjta gjë. Mungesë respekti për qytetarët. Pse e them këtë? Kur bëra llogarit, ku ishin 1 milion pemët e mbledhura, më del që janë mbjell 342 pemë në ditë. Që të kemi dere, pa e them, në përgjithësi të plotë është i gënjeshtër stratosferike. Se nuk janë realisht aty. Por një gjedi... Ky premtimi ka qenë i 4 vite të fundit? Është bërë që në fillim. Është 8 vite të fundit. Dhe 340 pemë në ditë duan të paktën... Janë më shumë se 3 milion. Janë më shumë.
Me shkurre bën, një milion, po shkurre s'përpe. Arber, unë dalë për ditë nga liqeni dhe po shkurre të liqeni, të duhet. Rashim, po diskutuam, jam bërë, po se jam bërë, e lëmë, nuk jam bjellë. Po të mjërë, po të mjërë, po të mjërë, sepse në mbjellim nga shtatori, fundi shtatori, nuk jam bjellë, nuk jam bjellë një milion për mjërë. Jam bjellë. Në qoftë se është si afala. Mazniu, jeni gati ju ta bëni pranonin se kam nisur akoma. Po ti. Po nuk e bën dot. Janë me atë inventarizuar. Ku janë mbjell temat që janë mbjell? Dakor, si dysh, që ta ndajmë çështën. Kur ne themi kemi mbjell 1 milion pem, ne nuk themi sepse çështja është që zakonisht njerëzit kanë parë që ndërmjet një fushate që u bë shumë e mirë, ku njerëzit erdhën dhe bollën vetë pem, pemë të tyre në zona që ishte si pjesë e durimit për qytetin. Po, e kam bërë dhe unë 45 vetorin. Bravo, ka njerëzit kam pa, dikë kërë që kam bjellë bjell një pemë të madhe kaq, apo një pemë të madhe. Pa tjere, për kam pagu vetë. Dhe njerëzit mendojnë që janë bjellë 1 milion pemë si ajo. Nuk janë bjellë, janë bjellë dhe fidan. Pra janë bjellë një sasi e madhe pemë, që janë fidan të vegjil. Të cilat të cilat mbillen pa tjetër më se ti ku lind martetë do lind burro por për një njerëz janë vjen në distancën që duhet nga ata njerëz që bëjnë punë. Tani e para se e këtë mohbet të distancës. Tirana është njëherë të them ti. Të shpejmë që të rritet do i distancë. Tirana është dhe mund ta informoni dhe kandidatin për këtë punë, është 1250 km katror. Fillon në biz të Martaneshit dhe mbaron afër Peqinit. Jemi duke folur për Mazdajt. Un po flas për Mazdajtët. Jo, jo, un po them ne po them kemi mbjell në të gjithë territorin e Tiranës. Logjika e mbjelljeve nuk ka qenë një element ngushtësisht urban. Pjesa e mbjelljeve si pjesë e nevojës që ne kemi për të përmirësuar, Keni ju varësia për ministrinë e bujqësisë, priore. Ne. Ju vetëm Bashkia e Tiranës. Po, Bashkia e Tiranës përpyet që ka Bashkia e Tiranës. Ka prej 5 vjetësh Bashkia e Tiranës është pronare e pyjeve të Bashkisë së Tiranës. Që do thot, është pjesë e punës të bashkia. Për saksi, pa dash me mbajt pan, po ka qenë plan për një pyll që rrethon të Tiranë. Po, dhe është mbjellur një pjesë e madhe, një pjesë e madhe e mbjellur, janë bërë dy në orbitale. 340 parë në Tiranë. Janë 340 në ditë, më mbushë. Janë 800 në ditë. Zotë i bavë, thjesht një shifër të vërë. Si të marrë se e kam në blok diskutimin. Mora këtë çështje e respektoj zotë kullor. U kry. Po, më që e ka për këtë pyetje. Jo, e kam të misperceptimi, do unë shikoj që zoti Këlliçi nuk po merret me gjërat që janë më të rëndësishme në hierarkinë edhe asaj që del nga sondazhi. Për mua problemi kryesor në Tiranë tash po po ju lutem regjia të kohë flet kulluri tabelën e 4. Jeta në Tiranë. Atu kuptitet për gjykimin mbi punën e kryebashkiakut Tiranë Veliaj. Jeta në Tiranë është shtrëngtuar në disa aspekte. Së pari, pronat e patundshme kanë arritur vlera të pa kapshme nga logjika tregut. Ja kam thënë kryeministin të studio para 5 muajsh e mbani më. Po pse shiten, dakord, se kjo që thua ti shkon, nëse ti thua, nëse ti ke një shifër të apartamenteve sot. Nëse e mbaroj, ta shkruaj. Se mua nuk më rezulton kështu, se jam unë jam të di që jam edhe unë shumë skeptik për këtë çështje. Unë jam skeptik, unë jam i sigurt dhe kam 8 vjet që kam thënë dhe po doja të thosë si fjalë kjo nuk më rezulton me numrin e apartamenteve stok. Po pra, se kjo do ta vërteton atë që thoni ju. Ta mbaroj logjikën. Kur them që të ardhurat për frymë në Shqipëri rriten me 4-4.5% sa rritje ekonomike, po të nxjerrë GDP-n per capita, nominal, dhe ndërtimet janë rritur me 200-300% çmimet, këtu ka një gjë të madhe që nuk shkon. Këtë e shpjegon vetëm paraja pisët. Asgjë tjetër. Asnjë logjikë tregut, ose... Si. Se ka mekanizma ngritura. Ne do shkojmë bankë për ditë. Ka mekanizma ngritura. Nuk është përgjegjësia ime detyria pas një parave. Angjesë e kryeministit para të studion tuaj para. Nuk është përgjegjësia e tij, pra detyria pyjeve është. Ajo nuk është. Tash angjesë si angjesë, fakti është fakt. Tani un po diskutoj. Po diskutoj faktin. Do të shihet para pastrisët apo do të shihet para pastër, i qëndron vizionin po për bashkiakun. Tu, dakor, vetëm problemi është si cili do jetë pozicioni kryebashkiakut në këtë rast, sepse ju po i kërkoni kryebashkiakut, jo vetëm një sekond, ta bëjmë pak politike çështën. Ju po i kërkoni kryebashkiakut të mbajë një pozicion politik. Kush po ja kërkoni? Vizioni i zhvillimit qytetit është i kryetarit bashkisë. Dakor, po jo, po flasim për këtë që thoni ju. Pra ju thoni te kjo që thotë dhe ju e besojeni dakord që është para e pisë ajo që po ndërton Tiranë. Tani, unë këtu mendoj që qëndrimi duhet të jetë politik, se në fund fare do të thotë departamenti i kulturës se pastaj ju japun mendimin tim. Ta ka thënë departamenti i shtetit. Dakor, ideja është duhet qëndrim politik, pra duhet që kryetari i Bashkisë Tiranës thotë ti dali përballë kryeministit thotë shqip se këto para vijnë nga së pari. Së pari, zoti Balla. Çfarë është gjë që i pëlqen kryeministit? Zoti Balla, së pari. Se përgjithësi
Po nëse vin dokumentat që ti ndërton dhe janë rregull me Zoti Balla. Atëherë Zoti Velia thotë se kryeministri duhet të ikin se këtu e ka kryer. Zoti Velia thotë, unë nuk e pranoj të ja plejën këtij, sepse unë mendoj që ky ka para pistë. Jo, Zoti Velia, nuk do të vazhdoj të jetë më një zgjatim i Ramës në bashki. Ah, po mirë, po dakord. Po tash të dali, do të thotë kryeministri, ja një sekondë, një sekondë. Do të ndryshoj kushtetutën e Velia 2008. Po mirë, po mirë, atë e kalum fazën, e kalum. Ti kërkon të kisha fjalin tek. Po. Mbaroj fjalin tek dhe mësoj për shembull Belin Kulliçi. Belin Kulliçi nëse ka përballë kryeministër Edi Ramën, ja kërkon. Nëse ka kryeministër Sali Berishën apo Ilir Metën, nuk ja kërkon. Po kjo është sigurt kjo. Këto këtë e dim gjithë sot. Çfarë akoma pa ndodhur? Se sfolim dot një fjali kam të dhënë për pemët. Po e krahasoj Shqip Tiranën me New York City. Dakor? Qytet madhor në Amerikë. Ka 592.000 pemë publike, New York City. Me çfarë do lloj lartësie si do të thotë? Po, dhe popullata edhe shtrirja. Central Parku ka 26.400 pemë. Kurse parku i qenë 260.000. Ka që kisha me këta. Kurse, përsa i përket stokut apartamenteve, parku i qenë që me matë si të parku. Ne nuk duhet diskutojmë stok apo jo, po duhet diskutojmë fuqin blerësi. Një çift i ri që do të blejë shtëpi, e blen dot me të ardhurat që ka, të rregullta, me rrog, me çdo lloj investimi të ketë, e blen dot një çift i ri sot një shtëpi fuqia blerëse. Ku? Në Tiranë. Tiranë blen dot asgjë. Po ku në Tiranë? Kudo. Ka shkuar në Azot. Jo, meqense e pyeti. Po jo, tani se nuk lidhet shumë kudo. Zoti Valjar. Vaj, një sekondë. Jo, unë do të marr. Ata ja përgjigjen. Aty ja japun. Jo, ta japun do të bëjë qytetarët e Tiranës. E ka votuar Banka e Shqipërisë. Dakor, po dakor. Dëgjoj një sekondë. Unë panë bëj pyetje ku. Për fshir. Po jo, më jo, s'po kas për 10% Tiranës, po them ku do më e blej. Për fshir tregun e të përdorurës dhe pavarësisht si zonë, pra si mesatare, është e votuar në revistën Monitor, mos gabojmë tetor të 2022-shit. Duan 64 vjet llogari burgë. Po mirë, merruni juve me revistën Monitor dhe ekonomistët që punojnë ata. Pra ato janë ekonomistë, është revista më zyrtare në Shqipëri, më serioze, se është sikur është di ekonomist, a? Jo, po për mirë, hajde, lutem çfarë do marrin zërin e popullit. Jo, jo, zërin e popullit nuk e di unë Monitor. I dashur i lirë, nuk është. Mos edhe këta, mos kanë hidhur mua zërin e popullit. Ka që po diskutojmë. Ua shumë shumë nuk përmendësh RD-n. Jo zërin e popullit. RD-n ma përmend, s'ka problem. Ato ma përmend. Se kam shkruar që më në 91-shin aty. Botim i shkuar nga zërin e popullit. Është botim i shkuar nga ekonomistë. Okej, që të sqarojmë këtë. Atëre, fuqi blerëse. Pra, po të bëjmë dakord që Monitori është një revistë e një biznesmeni ekonomike që ka interesat e vetë ekonomike. Herë ka Xhan Lali, herë ka Inat, herë Puth e Diramën, herë Gjumë Shpur. Ta themi kush është Monitori, ti themi ne këto të vërteta, është di ekonomist. Sa kushton një metër kuadër shtëpi në Tiranë, ne dim zona të ndryshme. I din të gjithë. Nuk u do të them unë se e din audienca vetë. Dhe sa e ka rrogën në xhep sot shqiptarët, ai i riu që del në punë. Nëse ai nuk kanë mend ta abuzoj në çdo lloj pozicionin. Po. Nuk po i hy çfarë pozicioni. Nëse ai nuk kanë mend merret me parat pistë. Nëse ai nuk kanë mend bëj asgjë jashtë asaj ligjore dhe legjitimes. Sot ka problemi më të madh që ai nuk blen dot një pronë. Dhe po ti pyetini, sepse ata indikatorit fundfare janë të rinjtë. Çfarë po bëjnë ato? Po qëndrojnë në Tiranë apo po të hiken? Kush po të hiken? Me thënë vërtetën Tiranë po qëndrojnë para se të hiken. Familje, Tirana është stacioni i fundit para se të hiken. Provojnë rrinja 2-3 vjet, e shohin që s'ia dalin dot. Ne duhet të jemi pak realistë. Ju besoj keni jetuar dhe jashtë, keni përvojë jashtë, edhe unë kam jetuar dhe jashtë. Un apartamentin e parë në Tiranë e kam bler Don Bosco, që në atë kohë kur e kam bler në 2003-shën, 2004-ën, ishte le të themi fundi i fundit të Tiranës, ë? Ajo ishte. Unë aty kam bler, pastaj blen të parën, pastaj merr kredi, merr dytën, xhiroshe etj etj, sepse edhe unë mund të thësh jam taj rruga që përshkruat ju. E jo abuzim. Por ideja nuk po themi patjetër. Prindet e kam te rruga Durrës, ti kam pas rruga Durrës, po them shtëpinë tim, apartamentin tim parë. Një kuzhinë e kam bler atje dhe pastaj ti vazhdon në varësitë të ardhurave, në varësitë me kredi edhe është tani sot të Tirana është pak më e madhe. Tash një çift i ri, 25 vjeçar, që do të blejë shtëpi në qendër të Tiranës nuk e blen dot. Po nuk e blen dot një çift i ri, 25 vjeçar i lirë. Në qendër të Londrës nuk e blen dot. Absolutisht. Në qendër të Parisit nuk e blen dot. Në qendër të Romës nuk e blen dot. Un kam punuar në Londër me një rrok jo të keqe te BBC dhe kam qenë i ri dhe un kur e bleva me kredi shtëpinë atje dhe e kam blen zonë 4. Po ky krahasim nuk qëndron. Po.
Pra, do më thënë, ideja këshu shkolla... Tani, unë nuk ju thash në qëndër, unë ju thash ke zonat që njerëzit mendojnë. Sepse njerëzit kanë drejt ke një pritshmëri dhe një horizont. Me që se hapëm temë. E kam këtë drejt. Lash, ta shqipë pjesë e emisionit. Ta shqipë të shqipë të shqipë. Kisha 4-5 është e lidu me se e percepton keqë të lishë. Se po hapë, moj drejtim gjë edhe. Mundi të të bëjnë të rritemi më rrash, moj drejtim gjë edhe. Se kjo është të rrësante. Me qësë shëllën që ne merim me këtë punë, të është temin dhe në një gjë, për ndërtimin. Jo, me punë, me të punë, me adonë, se kam 3 vjetë që në shumë që në shumë. Atere, i Krkova nuk e di njëse regjia mund të ndimoj me disa imajë. Po, me grafikët që jumë qua, nuk e di nëse i kemi nga regjia. Nëse i kemi nga regjia, do ndimoni shumë. Po, i kemi regjia, po ja pa akoma. Për strukturuar 2-3 elementë thelpsore. Këto tani, më kërtuar 3, po jam... Këtë tregon. Tani, vëtëm do më thuar se unë e kam e merak. Originën, autorsinë e grafikut. Atere, pra si shta monitori, pa dim kushe ka bërë këtë... Atere, po të hapim tjetërën ka dhe originën. Kam një tjerë që është me 2 pjesë, po të hapim të dhe tjetërën. Për para, jo ka dhe originën poshtë, me burimet në 2. Kjo, tabela në kraun, njësën, kjo është Eurostatit, tabela në majt është e hartuar nga... Dhe është Eurostat është këtë djathtës, ndërkohë që kjo këtu është e hartuar, jo nuk është një stat, është e hartuar dhe publikuar nga Gazeta Chelsea, e cila ka mbledhur në një sistem digital të gjitha të dhënat që ka për shitblerjet qytetit Tiranës të 25 viteve të fundit, dhe është databaza, gazetën e saj, është databaza më e madhe e shitblerjet që ka Shqipëria, që merë në këtë punë. Dhe për vetën e vete ka bërë këtë çështje dhe ka deklaruar çmimet mesatare të shitblerjeve në Tiranë, bazuar tek të dhënat që ka në një gazet që është më e madhe me dhënat. Po nuk është pak seri, të dhënat është pak seri. Të dhënat, ndërtimet e reja është keq pa vërtetë. Jo, kjo është çmim mesatar. Nuk po merr ndërtimet e reja, se ky argument. Jo, jo, njëson, se ky argument është Banka Shqipërisë thot rritje 39% 6 mujorin e parë 2022 të krasim 6 mujorin e parë 2022. Ky është me vlerë, njëson. Ndërkohë që ka rënë hekuri. Ky është ka rënë alumini. Jo, se ka rënë dhe tulla prap. O miq, se e bëjmë këtë diskutim sa do. Por ama parimi është ky. Parimi është Chelsea. Me burimin e Chelsea. Po të mos rrit 300% utan 4% vetëm tu amon nga një gjë, tu ka një gjë që shkon. Kush një elefant që nuk shkon. Tani tashim do Unë budala vetë se bëjdo, nuk bëjdo të budala, që mos të kuptojtë. Kjo është pastrim parash, së ka të departament në shtetë. Do merë, një gjohëson, të lutëm, do shkojtë e ke pastrim parave, o, të lutëm, do shkojtë e ke pastrim parave, të marim e rallë. Tani, e pare e rëtë flasim për çmimet mesatare. Kjo është shitblerja. Shitblerja, kjo është çmime mesatare. Dhe problemi që kemi vazhdimisht është që ne themi, o, unë kam paqen, është një palat i ri që është bogë bloku dhe shetë me 4.000 euro. Po ke bloku, ka palate që janë të vjetra, që janë aty që kanë qenë aty qypë para 90-ës, që janë akoma me çmim tjetër, nuk janë me 4.000 euro. Ka palate, jo, jo, ka palate cilat janë bërë në mes viteve 90 që janë me çmim tjetër. Kur neve flasim për shitblerjen dhe vlerën, nuk mund të marim 5 objekte, 6 objekte të ndërtuar me teknologjinë e fundit dhe t'i krahasojmë si logjika e çmimeve që kanë ndonë në Tiranë. Çmimet në Tiranë. Po flasim për dhënat specifike në qytetin e Tiranës. Ndryshimi i çmimeve ka filluar në 2012 me çmim mesatar. Një sekond, ta mbaroj argumentin. Ka filluar në 2012 me 884 euro metër katror dhe sot në 2022 jemi me 1187 euro metër katror çmim mesatar. Norma e rritjes gjatë këtij periudhi është 34%. Grafikun kraun tjetër, po të kalim të infak. Që është pak, është shumë mirë që është kështu, dhe da shpikoj përse përse është mirë që është shumë. Po të kalim ke faqa e asaj që është e Bashkimit Evropian, po të shkojmë ka jo që është e Bashkimit Evropian, do të shkojmë një gjë tjetër. Qa ka ndodhë Eurostati? Dhe Eurostati e ka rritjen nga 2012, duke normalizuar me 100, në vitin 2022 e ka me 50%. Via me blu është ku është rritur Bashkimi Evropian, via me të kuqe është ku është rritur Tirana. Që thotë, ne jemi rritur trendi përgjithshëm, është trendi përgjithshëm, ne jemi rritur më pak se trendi përgjithshëm. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme që për 97% njerëzve, 93% njerëzve në qytetin e Tiranës, të cilët janë pronar, rritja e çmimit të vlerës së tyre është një gjë e mirë, sepse do thotë 93% e njerëzve në Tiranë, 93% e njerëzve në Tiranë janë pronar të objekteve ku ato jetojnë. Do thotë për secilin prej këtyre, sepse gjithë njerëzit që kanë jetuar rreth e qark, gjithë njerëzit që kanë jetuar jetë e motë rreth e qark pazarit të ri, i është rritur pa dyshim me 200% vlerë apartamentit, sepse u investua pazarit të ri. Njerëzit që kanë jetuar rreth e qark bulevardit
zogu i par, i shritur shumë vlera pronës u bë zogu i par. Njerëzit që kanë jetuar në Astir, masi u bë bulevardi, masi u bë bulevardi Astirit, u rrit vlera pronës. Kjo do të thotë që 93% e qytetarëve të Tiranës janë bërë më të pasur, janë bërë më të pasur se qytetet e tjera. E para, e dyta, e dyta. Por e kemi 100 vite të tregut, 30 vite në natën e fshatit ka marrë kontratë. Oferta, kërkesa oferta sot në dinë tek u ndar. Është strukturuar. Dhe fundit, dhe fundit, lutem, Orbian, të lutem shumë. Kam 20 çik barazi diskutimit. Të lutem shumë, marr çik barazi diskutimit. Sa lutem, e vras për të çështje, ja. Pa masacior ke folur shumë. Në vitin 98 ti agjenti imobiliar. Sasiore, janë da 6 para të tjera. Po unë nuk e kam atë, unë kam. Unë ndjek argumente, nuk ndjek minuta. Pa problem. Ka një problem shumë të madh. Ajo që të bën ti krahasim sa analogjitë për si çalojnë. Me Bashkimin Evropian ka një problem shumë të madh me Shqipërinë. Që ti jeton në një vend që 7% e familjeve, 90% buxhetit shpenzojnë për të ushqyer. Kurse në Gjermani e kanë vetëm 10%. Me pagën mesatare dhe pagën minimale më të pra, në rajon. Këtu disproporcioni midis të ardhurave për frymë dhe rritjes së ndërtimit është problem konkret. Kjo si do të ishte me lutën ballkanike si ka vajtë. Të lutem një sekond. Çfarë ka ndodhur gjë tjetër? Në Ballkan, Ballkan vetëm tre vende se janë bëhet, qytetet janë bëhet. Çfarë ka ndodhur gjë tjetër? Ktu problemi ka është krijuar në një moment kur ta rritëm në 8% taksën e infrastrukturës, 8% të çmimit të shitjes, në 4% e vlerës së kostos. Po unë për shkak të marrë tash me një cikël. Po mirë, a ka mundësi ta marrë? Se cikli i saj. Vetëm lart mbaroj se folet çfarë kohën fillim. Unë nuk kam ndërprerë më shumë. Dakor. Po flasim për të mirën e qytetit, jo për timin as tonë. Po jo për timin. Ashtu. Atëherë, çfarë ndodhi? Kjo bëri kapërcim mbi 8 fish të taksës infrastrukturës, me cilën bashkia ka bllokun më të madh. Pra, këtu është mbyllur një sy për një fluks paraje të panjohur, për të rritur investimet për të mbajtur bashkin në këmbë. Nga kjo pikpame është mirë, nga pikpame tjetër, për mendimin tim krijon dy probleme. Një, kriminalizon institucionet dhe sektorin e ndërtimit, se nga ndërtuese parti janë ashtu nuk ka ngelë më asnjë që e dramash për kryeta bashkie. Po desha dhe me emrat i sutë, nga ata të vitit 2000-2001, unë kam punuar me ta dhe i di, dolin gjithë jashtë tregut sepse u fut kjo lloj kategorie ndërtuesish që fakt nuk ishin ndërtues. Një. E dyta, që është problem akoma më i madh. Ka rritur koston për ata që duan të blenë një shtëpi, sepse ndërtuesit do e shkarkojnë tetë çmimi. Nuk e paguën ndërtuesit, se tha që para Mazniku, oligarkët, nuk i paguën oligarkët, i paguën ata që blenë shtëpi Maznik. Pra, kur ti e blenë shtëpi me 2500 euro metër katror, se nuk ka ndërtuesit të fali shtëpi njerëzve. Ai normën vetë fitimi 10, 15, 20-30% do ta mbajë. Nuk ka dal asnjë kam frikë, nuk kam frikë për të bërë probleme Maznikut. Ka vërejë norma vitimi të shumë më tepër se ai. Jo nuk është vërtet sepse jo nuk është vërtet fare sepse të shit. Po mirë, shif sa përqindje marrin pronarët që janë Tiranë, 40-50%. Le pronarët të kthehen në ndërtues. Pronarët duhen paguar, një sekond. Pronarët duhen paguar. Të vësh ai duhet paguar. Materialet duhen paguar për ndërtuesit. Për ndërtuesit. Po ndërtuesit nuk e paguajnë nga xhepi, jo tha Mazniku. Ata paguajnë taksa. Ata norm fitimet e kanë siç e kanë pasur. Nuk e rrisin. Nuk e rrisin ata, sepse të shihur 8 ore, kupton ti të hapësh një grop Tiranë sot nga 300.000 euro, të shon 1.2 milionë. Okej, okay, ti ha fjalën Ilirit. Do të thonë gjithë me kredi dhe zhytur. Ne kemi një rol në spektatorit komentues. Po Ilir. Un po e menoj tash si qytetar. Jo teknik, jo ti futem, jo kjo përqindje aq përqindje. Sot një person 93% nuk po ta kundërshtoj, po e maj ai sa e deklaron ju zyrtarisht. I kam qef shifrat zyrtare, pavarësisht se ka shumë diskutime. E dim neve, kemi fol për gjëra të tjera. Për gjëra të tjera, po. E di që keni besim të shive zyrtare. Nëse ke një person sot ka një shtëpi, pavarësisht me çfarë kostoje është ajo, sa lek bote përpara se një shtëpi ka. Po ta shes atë mbet pa shtëpi. Pavarësisht sa lek merr. Sepse për të blatë të tjera po atë një shtëpi. Po normal, në kushte normale kështu operon. Ne jemi duke fol. Shet një kuzhinë, merr një kuzhinë. Ne jemi duke fol për ata njerëz që përgjithsisht o janë çifte të reja, që do krijojnë shtëpi. O janë njerëz që po vinë, sepse ne kemi parë migrimin e brendshëm, vinë nga qytete të tjera apo nga zona rurale, të jetojnë në Tiranë, pavarësisht nga zona, pastaj ky është diskutim, jam shumë dakord me çfarë thanë bashkë. O janë njerëz që jetonin në Tiranë, po tërheqin i vllai, motër, i babi, nën nga atje dhe dul çik zgjerim. Këta nuk e kanë mundësinë aty ta paguajnë. Sepse po të çesin një shtëpi pa shtëpian. Ajo shtëpia tjetër bën shumë më shumë se sa çkan mundsi. Po çesë ekzistuesën blesh tjetër. Nuk e del dot as. Jam i bindur që numri është më i vogël sepse shumë persona që rrimë qera nuk janë të regjistruar dhe nuk i ka bashkia këto. Që janë me hiku kjo. Elementi i dytë është shtëpit mbi 50 vjeç. Që sot pa u miratuar asnjë projekt vendim, pa u thënë asgjë, që sot ka filluar të bjerë çmimi aty, se kush ja blen atyre.
kur ato e din që janë rrezik për prishjen. Ka sajsi ka për të çesh. Direkt që sot fillon. Do e bleje me çmimin e para një viti sot kur ti thua, "Ore, po kjo mund të prishet." Po pse ju jeni kundër kësaj 50 vjeçarit? 50 vjeçarit. Për ndërtesa e vjetra? Ti marrësh shtëpinë tjetrit. Jeni kundër diskutimi pa. Jeni kundër? Absolutisht. Jeni ju apo zoti Kliçi? Jemi edhe zoti Kliçi ka thënë publikisht. E ka thënë publikisht media. E ka thënë publikisht media. Po duhet dalin debat me ata që kanë bërë media. Meqense nuk janë kanë dëgjuar. E ka thënë. Është thënë zyrtarisht media, i qëndrojmë dhe ne. Jemi pro modernizimit qytetit, zhvillimit e me radhë, gjithmonë, por me okein, nëse banorët janë aty, jo ti shkosh ti me vendim, ti thush edhe oponenca është e imja. Po vendoi ndryrimin apo jo? Po, e kuptova. Jo. Ne kemi vjerë të zotit Kliç. Jo, mor jo, e kam integritet në Kliç, e kam vjerë. Është, po, me çfarë fjalat e vjerë? Ky është vendimi i Ministrisë së Transportit, vetë bashkëqëndrues. Është deklaruar. Po është vendimi vjetër me sa diun, ti je po nuk e di pse u aktivizu tani kështu. Është deklaruar zyrtarisht nga zoti Kliçi, përgjigje. Është po deklarohet prej meje sot. Sërisht. Që është kundër, po e kam dëgjuar. Dhe që sot çmimi i këtyre shtëpive është duke rënë. Vetëm nga dyshimi, ju e dini si funksionon ekonomia. Vetëm nga dyshimi që kjo gjëja ku ndryshat, direkt që sot njerëz duke blenë, por jo vetëm 50 vjeçarit, edhe aty 40-45-s, sepse 45-a do ha tjetër. Po jo, po për 3 vjet, 4 vjet shkon ajo tjetër. Shtëpia është diçka që shihet afatgjat. Çfarë do i bëjmë? Çfarë do i bënte Berati shtëpive të vjetra? Gjirokastra, çfarë do i bënte shtëpia? Çfarë do i bënte Parisi, 150 ka shtëpia 150 vjeçare. A ka mundësi të jemi me këmbë të tokë? Gjitha qytetet kanë nevojë për inovime dhe modernizime. Të gjitha, asnjë, gjitha shkojnë dhe zhvillohen dhe ne jemi shumë pro zhvillimit. Por nuk mund bëhet kjo në kurriz qytetarëve. Është diskutuar me këtë. Kjo nuk mund bëhet në mënyrë absolute në kurriz, si rëvoj qëndrimi jonë, qëndrimi jonë është i qartë, kundër saj dhe kjo nuk do zbatohet, pa okej e spekuluar gjatë më këtë qështje. Nuk ka plan asë njëri, ja them gjithë qytetarëve, asë ti prishi shpia, asë mos i prishi shpia asë njëri jotë. Pra asë nuk ka asë një projekt vendim që egziston, asë që është mënduar... Qa është do me thënja e kësaj gjithë? Do me thënja e kësaj është në vijim të një seri pakete që u bë që pas tërmetit 2019-ës, një ndër aktet thot, objektet cilat janë më shumë se 50 vjetë, duhet t'i bëhet një kontrol për sigurin teknike të tyre, dhe më pas të merën masa për përforcimin e këtyre objekteve, nëse ka nevoj për një tilë. Sepse problemi është që objektet... Nuk flitet për shëmbjen. Objekt flitet verifikim teknik i sigurisë objektit. Flitet për shëmbjen. Një sonë, sonë. Po mi nëse ka dhe thuet. Dhe thuet. Dhe thuet. Po ato. Thelbi i parimit është... Ata bëjnë dhe oponenës. Qëfar ka ndorë qytetarit? Thelbi është tu. Jo, qytetari ka shumë dorë. Qytetari s'ka si jo të tu mbrohet nga abuzivizmi. Jo, se nuk ju ndërpreva dhe mosa... Ju lash të bëni, ju lash të bëni argumentin plot. Pra, askush, njerëzit jenë qetë, askush nuk dëshkoj t'i prishë shpinë. Por, pa tjetër, që një moment caktuar, duhet bërë verifikim i strukturor i objekteve për të mirën e banorëve që janë aty dhe në rastet kur ka nevojë që ato objekte të përforcohen apo të sigurohen, kjo gjë të bëhet. Unë besoj që nuk ka asnjëri. Zoti Mazi po pyet atë. Pse 50 vjeçare? Pse jo gjitha? Sepse jo Tiranë dhe pallatet e reja. Jo, nuk permetin. Nuk ra në Tiranë nuk u dëmtua asnjë pallat i ri. Inxhinieria. Ta shpjegoj pse, sepse ta shpjegoj pse. Dakor, jo, s'është kështu. Objekt, s'është kështu, sepse ta them. Objektet ndër të tjera e ka, a thot 50 e brapa. Objektet kanë, objektet, ta shpjegoj pse. Objektet të gjitha kanë një kohë të caktuar jetese. Që kur bën objektet, thuaj ky objekt e ka kohën jetesës kaq vjet. Objektet kanë nevojë që neve të kemi mundësi të shohim. Ne kemi problem. Disa, ne kemi problem pallatet peskaçe të ndërtuara në kohën e verit. Janë objektet cilat veçanërisht silikate, në objektet cilat ishin në pronësi, ishin pronësi shtetërore, u privatizuan të dyshin, dhe nga i moment e mbrapa, për shumë arsye, askush nuk ka kontrolluar sigurinë e këtyre objekteve. Dhe do të sumor as banorët, gjëja që duhet ndodhte në fakt, do të ishte që strukturat, sepse ju përmendët Parisin, në çdo qytet, është garanci, qytetarët e Parisit e kanë detyrë që objektet e tyre të vjetra 150 çare, 250 çare, t'i bëjnë kontrole periodike dhe t'i bëjnë përforcime periodike me pasi bin dakord bashkë për apo këtë punë. Sa bëmë ne kështu? Tani, pse dhe oponencën ja kemi hequr? Diskutimi është që ne jemi duke diskutuar, nuk po merrem asgjë, nuk pra e para se ekziston një akt, ama ka dalë një diskutim nga ministria i cili thotë, "Ky është një ushtrim që duhet bërë." Pra ne duhet fillojmë ta bëjmë këtë ushtrim. Dhe jemi në këtë fazë, pas tërmetit
të nëntorit 2019-ës, ka pas një synim për të filluar këtë proces. Nuk ka asgjë më shumë. Qytetarët mund të jenë të qetë, askush nuk do të prishë objektet dhe abuzimi në Tiranës që abuzimi me këtë çështje është abuzim për arsye politike. Hidhet në 2023-shin kjo gjë. Po ja ka gjetur dikush, ndoshta ta përdorë për letër, ta përdorë për arsye politike. Por ama thelbi i gjësh është që koncepti bazik, koncepti bazik që objektet e vjetra duhet kontrollohen për siguri, është një gjë do ishte dobishme për të bërë. Po kjo s'ka lidhje me fushatën, s'ka lidhje me punën e bashkisë, dhe s'ka lidhje as me faktin që prishëri shtëpia njerëz serioz. Përderisa vjen një pyetje nga një qytetar i Tiranës, ka lidhje pa diskutim. Përgjigja për qytetarin e Tiranës është e thjeshtë. Të rrinë qytetarët e Tiranës të qetë, askush nuk do të prishë banesat e tyre. 5 maji, Astiri, Pesmaj dhe Astiri janë projekte publike, janë të gjitha projekte publike. Kombinati ka objekte cilat u duheshin shëmbur se u dëmtuar nga tërmeti. Njerëzit në kombinat, të meri më i madh që ka ndodhur në Tiranë, është momenti kur kandidati i një pjesë të opozitës, doli dhe tha, Pallati 4 ke rrugës për ke rrugën në drejtim të kinostudios, tha, ky palat mos prishë në si mënyrë. A i palat ishte i thënë në mënyrë eksplicite nga 5 palë inxhinierë ndryshim që ishë objekt që nuk mbante. Të mbash njerëz brënda dhe ti thushi ti mund të rishe këj objekti, kur inxhinierët thonë që a i objekt mund bi dhe fati... është krim të kërë raport me ata njerëz, se të qështë që ajo është një qështë që kur inxhinierët thonë këj objekt dhe nuk ishën të në shqiptar, ishën një grupë izraelit, një grupë turk që ishën kontroluar objektin master media, thonë këj objekt nuk mban më dhe objekti duhe i prishur dhe fati e deshë tre dit pas prishjes, ati objekti i ranë faktur tërmet në tërmet. Për të siguru që ju të siguronit dhe transparencën e kësaj që ofset ka, unë dyshoj që ka, dhe që s'ka abuzivizëm. Studimi. I kaluar një studim ndërtimit me oponencë në kështë bashkë. Atërë. Êshtë kashë. Po ju a japë si pytja, merë një kosisht si propozit. Po. Pse oponencën nuk ka drejt askun të bëj banori? Ka drejt të bëj? Jo. Pa tjere që ka? Po jo. Pa keni të shkruar atë. Jo, së shkruar. Ju mund të androni, do shtë të nesër, ndrojni që sot. Unë po them, ndrojni që sot. Se prona është e shenjt, banori ka drejton të thot. Jo. Dhe ato kontratat, që fëse ka mundësi, duhet me i bëjt që kur futet e ka jo shpjare dhe ku në qëfar. Jo, jo, të njëta gjë. Se kur e nëzjerë një banor për aty, do i thush ku do shkosh e kur do shkosh. Në Republikën Shqipërisë, së mund pres pa fundaj. Instituti i cili, entiteti që certifikon oponencat, është instituti ndërtimit. Dhe ky është struktura cila jep në fund fare certifikimi final procesit. Instituti ndërtimit nuk bën studimin. Studimi bëhet nga njërës të certifikuar për studimin, por entiteti në fund që jep certifikimin e këti elementi që të ndërtimit, dhe procesi shkon pikërisht për të mënyrë. Që rastësisht janë gjithë të kjo dhe asnjë ke banorët. Jo, jo, banorët kanë drejt merin me studimet, banorët kanë pas drejtet, jo, jo, të thonë, do marë inxhinjer filanin të apë studimin. Studimi më pas, sepse studimi që se inxhinjer filanin i thotë, do të kontrolloj dikush një entitet që është certifikuar për kushtet që kjo është në regullë. Që se shtia ime del që është problem. Po. Ku shkoj unë sot dhe kur? Dhe kur? E zëmë. Që vendosët që të shumë. Po marrë hipotetikisht. Apo jo? Atere, me qenë se veçanërisht jam duke i folë një forcë që vjen nga djathta. Nëse shtëpia juaj sot ka një problem, do ishte arsyeshme dhe dobishme që ju ta investoni dhe ta riparoni. Sepse shtëpia juaj. Dhe ky është proces që ju ta bëni. A jemi dakord që kjo duhet bërë bashkarisht? Jo, unë kam jetuar gjithë jetën. Jo, do bërë si vlerësim bashkarisht. Unë kam jetuar pastaj prona ime është. E patjetër, unë kam jetuar gjithë jetën time në një shtëpi private ndërtuar në 52-shin. Logjika është që në mënyrë të rregullt, neve si familje çdo 2-3 vjet do rregullonim trarët, do riparonim muret. Jemi dakord. Pra, tash ka nevojë për riparim. Të njëjtin proces që bën një person për shtëpinë e vet private, duhet që një grup njerëzish që banojnë një objekt të përbashkët, që ka 5, 6, 7, 8 apartamente, në mënyrë periodike të merrin me mirëmbajtjen e pronave të tyre. Dhe ky është i proces i cili duhet të ishte normal dhe i strukturuar. Gjëja që ne kemi bërë, që është një arritje, gjëja që ne kemi bërë, që është një arritje e jashtëzakonshme, që ne kemi arritur nga 5 administratorë pallatesh në 3600 administratorë pallatesh të certifikuar sot. Dhe ka filluar një proces ku administrimi pallateve është bërë tashmë një çështje që po ndodh në mënyrë normale. Dhe ne kemi kaluar nga fakti që tani bëjmë fjalë për të lyrë shkallët,
për të pastruar hapësirat e përbashkëta, për të tentuar për të rregulluar për të vënë fasada kapota e pallatit. Jo, jo, s'ka të bëj fare me punën, është se zgjedhin vetë banorët. Jo, e zgjedhin këtë çështje e zgjedhin administratori mbushë administratorin e zgjedhin administratorin e zgjedhin vetë banorët, nuk e zgjedh bashkia. Banorët mlidhen, do të caktojnë administratorin dhe vendosni ku është pishina, ku do merret ky. Jo, neve jo fare asgjë, ne vetëm regjistrojmë. Është part-time që jeta. Kush e certifikon? Ato që certifikojnë vet, kanë një vet, edhe banor nuk ka nevojë të certifikuar. Po, unë them sot jam i certifikuar, jo, jam i certifikuar. Nuk ka nevojë as certifikosh, nëse banorët e pallatit, nëse banorët e pallatit tuaj mlidhen, marrin një përverbal dhe thonë ne me shumicë zgjodhëm zotin Alim Mehmeti administrator pallatit, ju vini me këtë letrën dhe ne thjesht e regjistrojmë, themi në pallati numër 32, administrator është Filan Fizdeku. Kaq, ne certifikim, ju regjistroni, ne jemi regjistrues. Ne jemi regjistrues të këtyre. Në mënyrë që ne të kemi mundësi që të komunikojmë me këta njerëz kur kemi nevojë të komunikojmë kryesisht për projektet që ne quajmë ku fondi komunitetit, që thotë keni bër rastisht krefjen me pasa nga këto 3600 rezultojnë patronazhist? Kjo nuk është çështje që ka të bëjë me këtë gjë, ata janë njerëz sërish gjë që po i them është kjo është çështje e vendos. E vendos këtë çështje, e vendos këto, i vendos vet pallati, i vendos vet objekt banor. Po, mlidhen banorët e vendosin. Ne, po regjistrimi diku do bëj se kush do të bëj regjistrimin? Njësoj si vendimi me institucionin publik do bëj. Kush do të bëj regjistrimin? Tash po se bëj regjistrimin. Ne duhet shkoj publicitet, filluam, filluam bon, ta administrojmë objektin fuqiat e pronarit, fuqiat e vendimit. Jemi pak bon. Në fakt do flasim pjesën e dytë pak për retorikën e fushatës, një retorikë që ndukje është gazmore. Por në fakt, unë mendoj që ka prekur nervin e një teme që në fakt është shumë delikate, Minxhozi e ka trajtuar atë një shkrim, e sulmeve personale ndaj një kandidati. Kësaj radhe, po e them, ndaj Belind Kliçi, të rikthehemi pas pak. Mirë, rikthehemi në Real Story në pjesën e dytë. E thashë dhe në editorial, në fakt, fushata duket sikur temi nuk është një fushat shumë e zjarrt etj. Por mu më bëri mua më ka bërë përshtypje edhe mua apo edhe shumë tjerëve Skënderi e ka bërë dhe shkrim sot apo jo Skënderi apo dje e bërë shkrimin sa më po sot kam lexuar. Lidhur me sulme dhe denigrimin që është bërë Belind Kliçit fillimisht në rrjetet sociale, por më pas me hapjen jo formale të fushatës para dy ditësh, mos gaboj, mori përmasa politike. I pari dhe temi benzinë zjarrit e hodhi kryeministri Edi Rama, i cili ju drejtua kështu Belind Kliçit kur prezantoi kandidatët e bashkive në Tiranë. Ta ndjekim pak. Dhe Lali Erin që ka lindur me këmish, kuptohet, dhe e duan të tërë, se nuk e duan vetëm ne që vim këtu dhe i dhurojmë pemë për fushatë, po e duan dhe ata që i dhurojnë regulisht kandidatin më të lodhur. Nuk e di si ndodh kjo. Ma di këtë herë, i kanë gjetur një kandidat që duket sikur ka humbë fizarmonikën. Mua kështu më duket. Shikoni për shembull kur thotë do ju bëj transport. Do ju bëj transport falas. Mua më duket tamam sikur thotë po ma gjetë fizarmonikën, unë do ju bëj xhiro pa lek. Pra e një muzikant shëtitës me fizarmonikë. Një meme që e pa dhe pak në ekran, deri diku krijon atë idenë se çfarë donte Toshte Rama pa folur shumë. Po befas, vetëm 2 orë më vonë, dikush tjetër e përktheu fjalë për fjalë mesazhin e Edi Ramës. Ta ndjekim. Por një njëri që s'ka normas moral, që ishte i nxirë sot, nuk e ndihmon rreth të mund. Ai ishte vruk. Qëj, po të shifë, shifë, shumë. Belin, aje ti e esmerë natural, aje kishte nga tjetër i halë. Aje kishte nga tjetër halë. Ale, dytë qeshërat bëjnë përshypi. Ajo e kryeministrit, po hajtë se rival politik, Edi Rama është shuar për faullet tila linguistike të qëllimshme. Edhe më kese ka që. Por, ajo që të më përshtypje, është e qeshura e sallës e demokratve kur flet kryetari i tyre dhe temi personi që e ka temi sponsorizuar Belind Kliçin për spaku një viti e gjysmë, Sali Berisha. Dhe kjo e bën situatën temi të shumtuar nga gjitha anët. Skënder, po të japë të fjallë me që ti ke temi ti ishe ndoshta i pari dhe vetëmi që ke shkruar. Tani unë Sokol,
Po. Që është është temë delikate, po ja temë trotë. Është është temë delikate. Nëse unë do dua ta ngrej. Me Lelia e përmendni sot të do dua ta ngrej problemin. Që është palidhje fare, domethënë këtë rast. Si nga ajo që quhet ajo që mund të quhet fjalori me bazë racore ose i cili është një fjalor denigrues i figurës së çdo kandidati, jo vetëm Zotit Kolliçi. Për të kaluar më pas në një problem politik që unë shoh të lidhur me këtë të parin dhe mund të nëse regjia do të na ndihmonte me preferencat e votës të sondazhit Piepolit. Tabelën 5 ju lutem regjia. Sepse dua të bëj një paralelizëm. Sparim lejo të them që rrim te kjo, pastaj dalim te ajo tjetër. E di ku do dalim. Po dalim te kjo, te kjo një herë tek ataku Deni Gruz do thoja un, po. Me dashje ose pa dashje ai ta diskutojmë. Me dashi i Ramës i justifikuar me thojza shumë të mëdhaja në sensin e rivalit politik, ndërkohë sarkazma e Sali Berishës, pastaj këtu po. Tani kjo është realisht e pa kuptueshme se si në hargun e pak orëve. 2 orë. Dy krerë politik cilët duhet luftojnë dhe mes tyre kanë dhe personin fjalë, është kandidati. Luftojnë edhe përmes tyre, njëri me Remelit, tjetri me Belin Kliçin, po. Berisha natyrisht e ka betejën më të rëndësishme të zgjedhjeve vendore të Tiranës, sepse Tirana është e merr vetë vendin e parë, nuk ka nevojë t'ia japësh. Kliçi është kandidati më i njohur i gjithë panelit opozitar sot, nëse ti pyet njerëzit, megjithëse aty ka personalitete të tjera, por për shkak të peshës që ka gara të Tiranës, natyrisht. Dhe nëse Rama bën një denigrim duke përdorur një gjuhë folklorike, siç është në natyrën e tij. Simbolika, ma, era nga Kina, ne por gjithë njohur... kuptuan ku e kishte llafe. Dhe ai është, si të thuash, në llogorin e vet dhe po godet palën tjetër. Pra mund godas edhe po ripil. Është e pandershme natyrisht. E pandershme, por është hapur, rivali, pa asaj nuk duhet ta përdor kurse si këtë. Patjetër, patjetër. Por kur dalim pastaj dhe shohim se si propozuesi, ai që do duhet ishte avokati më i flakt i kësaj kandidature dhe duhet ta mbronte atë nga çdo lloj sulmi dhe denigrimi të mundshëm, edhe po t'i vinte nga jashtë, i futet dhe përdor diçka dhe po të kujtoj dhe kjo është habia më e madhe që jo, kjo është habia më e madhe imja personalisht si gazetar me i far stazhi tani është që duke ditë personin Sali Berisha, i cili realisht vështirë se hedh ndonjë fjalë ose sidomos ndonjë batut kot. Pa e menduar dhe kot. E kishte në një kontekst krahasimi me Edi Ramën që ai ishte i nxirr sepse ka një hall të madh, kurse ti je natyror etj etj. Kupton? Tani kjo e Berishës duke e ditur që vet Berisha, që çdo fjalë e tij kthehet në meme, në deklaratë, në lajm, në titull. Jetojmë në epokën e ngjarjes që ndodh, jo sa të asaj që ka ndodhur. Dhe diet po të shihnit, merre gjithë webi merre me deklaratën më shumë se sa Fizarmonika e Ramës, doli tokfjalçi i, sepse realisht dua ta përdor. Më kupto. Tani këtu ka një analizë, mendoj unë, për të bërë politike. Larg problemit të denigrimit të kandidatëve, për të cilin realisht unë jam besoj dhe të gjithë zotrit, jemi të gjithë kundër në mënyrën më të vendosur. Mua më duket se Berisha nuk e merr shumë seriozisht kandidaturën e Kliçit, dhe kjo është një mendim i imi që po më konsolidohet gjatë fushatës, sepse Berisha ka menduar që kjo fushat nuk do tjetë e kandidatëve, kjo fushat do tjetë e ti. Po të vini re se që po ndodhë në teren, më shumë se kandidatët që dalin të akojnë elektoratin, dhe realisht Shqipëria ka shumë halë në nivel vendor, kandidatët po i vihen dekor kryetarit partisë. Dhe ndërkohë që Rama nuk e ka shpallur në stilin e vet, jo vetëm këtë radhë, po që nga 2013 ka qenë për të sfumimin e britmave dhe të decibelëve të fushatës. Po të shohim. Ka hequr billboarderat nga rrugët kombëtare etj. Etj. Pra ka fushatat Shqipërisë mas 2013. Po i fal pem kundërshtarëve. Po pra, tani Berisha ka stilin e vet të njohur që ai të ofron vitet 90 kur bëhet fjalë për fushatën. Nuk di. Shkon 200 makina në daljet e qytetit, një aheng i madh brenda, një miting, ike prap me 200 makina dhe kjo është e gjitha. Pra, Berisha këtë po e përdor dhe ishte e pritshme, po e përdor këtë fushat për një problem të vetin. Dhe problemi vet, ndër të tjerat, problemi po, i vet, pse, ndër më kryesor. Pse ky lloj etiketimi ndaj Kliçit? Tani në këtë sens, dakord, politikisht do të them që
Kjo është një fushat ku Zoti Berisha kërkon të rikonfirmohet elektoralisht, siç ndodhi 6 mars vjet. Tani, në qoftë se Berisha do ta kishte, dhe këtu do më lejosh ti përzije pak dy tema, sipse realisht nuk është plot analiza pa këtë krahun tjetër. Në qoftë se Zoti Berisha do të donte të ndërtonte një teorem fituse për 14 maj. Jagu e ka, thoni, jo, jagu e ka. Kjo është teorema fituse, sepse kjo që ne shohim këtu është një vetvrasje e madhe elektorale. Ajo që kërkon thot Minxhozi është që nëse bashkon përqindjet e koalicionit bashkëfitojmë me pikët e Partinë Demokratike të Roland Begos. Plus, po me koalicionin tuaj dhe i bashkojmë. Plus po doni ju, do të ishte kretë natyrshme. Edhe Aleancën Liberale të djatë. Ju sot do të ishit jo rrot në rrot, po do ishit fotofinisht me Erjon Velin, që realisht nuk përbën një bazë të keqe për të bërë një fushatë. Çfarë ka ndodhur? Dashamir Shehi largohet, krijon koalicion tjetër. Një njeri cili në Tiran, ju e dini më mirë se unë, ka një fond votash sa do të vogël. Lajla Përnaska gjithashtu, ish parlamentare, largohet. Kjo është për këshill, mos gabon. Kjo është për këshill, po. Dakor, pra dakor. I duhet, ndini ke gjashta, ja, ke drejt. Kjo për gjashtën është tabela tjetër në Diepolit. Për kë kandidat kryetar bashkie do të votojë? Shumë sakt. Urdhroni, marrim këtu. Berin Klishi 39 43. I biem dhe marrim shifrën e mesit mesatare, lutem shifrën. Të shohim pak tabelën. 47 51 49. 39 43 41. 60 marrim 8. Merrni shumatorën e rreshtit dytë me rreshtin e tretë dhe del një vetvrasje klasike elektorale në Tiranë. Ç'a është kjo? Kjo është që Zoti Berisha, po kudo ku ka. Zoti Berisha nuk do të fitojë. Sot kemi betejë se realisht unë si gazetar di dhe ju natyrisht dini më shumë se unë. Unë di që ka pasur propozime edhe Zoti Kulluri, patjetër se është brenda ambientit, ka pasur propozime dhe formula që ju luftën e gjykatave për 14 majin, ta lini një moment jashtë dere dhe të gjeni një formul se si të zgjidhni një panel kandidatës, 61 vetë, të cilët ishin produkt i të gjitha prurjeve dhe jo i vetëm i foltores. Kjo që për ju ndodhë tira, Roland Bego është kandidati që ju qonë në humbje. Ungesa e respektit për Belin Kliçin është për shkak se Berisha në fakt e ka garën për vetën e tij, absolutisht, dhe nuk do realisht do ta fitoj. Gjithsesi, do doja një koment i lirë si çun Tiranë që je dhe themi familje tradicionale të tjerë, siç është zoti Kliçi, me thënë vërtetën, unë jam parte ekzagjeruar gjithë reagimet e rrjeteve edhe më përpara. Nuk më pëlqeu ajo që tha zoti Rama, po me thënë vërtetën u shokova nga ajo që tha zoti Berisha. Tani e kam thjesht nuk kam asnjë ngarkesë temi kritik politike në të sens, nga ana njerëzore, që ti kandidatin e garës tënde dhe më të madhe, më kryesore, ti delesh dhe ti konfirmosh ato që me humor, them unë me përqindje më të lartë, ja përdorin memet, pra e përdorin me humor, negativ po me humor, dhe ti dalesh dhe ti a thush ato në sy, dhe ndërkohë gjithë ata çaj ke ato çaj ishin deputeta, çaj ishin kandidat, që ishin më të madhe. Që para dy javësh në zinin syt për Kliçin, po këta. Ndjes, nuk du të të vënd pozitë vështira, po temi, u mendoj që kjo tavolina këtu, në heshtje ose pa heshtje, jemi me Belindin të mëve. Që të gjërat të diskutohen, se që janë për të diskutu, sepse u bën publike. U bën, i bën, e kuptohen, për nda aja, se ndryshe, do ishim, dhe vëtën, unë me thënë vërtetën, kam dash ta prek këtë gjë. Në qënë se më pyte si që në Tironë, se ma the dhe këtë lafë. Se duket si e shame këtë kohë, po nuk është. Po jo, absolutisht, është shajtë, pëse që ka qënë dursa, kështë qënë shkodranë qështë. Jo, në veç qënë Tironë, për në mërë absolute nuk. Në erë në e cilësën do të këshu problem. Po jo, më të keqë. Ne jemi butë, këte kemi, që jemi dhe pranus, kemi qenë historikisht, s'kemi pas probleme me kush do që donë dhe me ndërtu jetën këtu. Edhe kur thoi, kena pas përdor dhe ne i lafë, që e jabanji i hereko e maman, e ke qenë i lafë. Qëndrona, e kemi prapat, nuk e përdorë, për qëndrona. Ishte në kuptimin e mirë thjallë, dhe më thonë, ta nimojmë sepse është i ardhur, ka nevoj për nim, nuk ka qenë për denikrim. Si që dhe ata në kandimu Tiranën, dhe ata në kontribu Tiranën. Ndryshë ndoshtë të zonat tjera të Shqipërisë, i ardhuri, mbaj jashtë qytetit, në një brez, apo një periudhë kohë. Pra le temi racizmin, hajtë të animojmë. Po, në sensin humanitar, fjallës. Exact. Empatik, fjallës. Ka nevoj për njim, të animojmë. Po, t'japim pun, t'japim strehim. Pra, kjo ka qenë Tirana dhe
si rëdhojnë Tiranë këto lloj diskutimesh, nuk ka asnjë lloj vendi që të qëndrojnë, domethënë. Në mënyrë absolute. Neve nuk duhet bëjmë një diskutim tek personi. Unë nuk shkoj dot ke asnjë person, as ke kundërshtari politik. Nuk shkoj si person. Pra ne do flasim idet, ne do flasim vizione, ne do flasim si do ecim përpara. Ky është parimi. Pra parimi duhet të jetë puro politik në këtë drejtim. Nuk më shkon fare, po fare ajo lloj diskutimi aty. So, po mund të kishte qenë një zonjë. Po mos ke do bëjmë. Do isha edhe më ero. Po jo, fjala që bën, domethënë do e ngacmojmë sepse nuk është mashkull. Nuk bën sens. Mund t'i lëm këta. T'i lëm të diskutime se nuk e vlen. Ne duhet të shkojmë të flasim për idet. A jeni dakord që ishte egzageruar nga të gjithë pa përjashtim ajo gjë? Të dyja fjalimet, se kur merk vetëm këtë fjalin këtu, tash ju jeni njerëz të vjetër ke kjo fushë dhe si më thon kërkoni një mesazh ndërmjet rreshtave. Po ta zgjas edhe un fjalimin e Ramës, dhe Ramës i jep sens, po duash jep sens politik asaj. Po thysh. Por nga ana tjetër ne jemi vjetër te kjo punë dhe exact, e vëm pikën in the out shumë kollaj montazh. Diskutojeni ju që jeni më të vjetër në këtë punë, unë ke pjesa ime nuk do të harxoj kohë publike për me diskutuar një gjë që s'ia vlen. Nuk e dia kam kohë për me për këtë do flasim se kjo është më, po ta mbyty të argumentin sepse nuk dua që nesër kur të mbaroj fushata, kur të rikthehemi kësaj gjës, dikush më thotë Tiranë, po kur u hap kjo çështja, ti pse s'fole? Janë të mirëpritur. Ne unë duhet ta kem on the record që kemi folur për këtë çështje. Nuk kena pas asnjëherë lloj dalli, sidomos kru. Tu ka këtu fillon problemi. E vërtetë është pasant. Po kur. Atë tu ka një problem shumë të madh që në fakt nuk doja ta shtoja kështu bisedën, më zoti Alim Mehmeti më po më ndihmon pak në këtë kuptim. Në fakt, është në sens të keq biseda, nuk është një ndihmë e madhe. Ky kod i heshtjes në Partitë Politike Shqiptare duhet të mbarojë, kjo omertaja. Do të thonë për këtë flasim se foli kryetari, për këtë flasim se foli kryeministri brenda PS-s. E njëjta gjë vlen. E para punës, kjo nuk është deklarata parë super arrogante e një kryetari partie për kandidatët e vet. Atë te pema, pos lyve shkallën, Edi Ramës harruar për evelien prej viti. Është shumë e ngjashme me këtë, por kjo është më e ulët në fakt. Jo. Pse? Ja ta them. Dy fjalim më herë ishte cinik dhe ndaj Iron Velis. Po patjetër i thashë Skënderit se ti nuk vlen në gjë të madhe. Po pra po, kush problemi këtu që Skënderi e vetëm gjë që nuk se preku në shkrim. Se gjithë pjesa tjetër ishte brillante. Arsyeja pse e ka bërë Besha atë? Arsyeja pse e bën Besha atë? Apo dhe Rama me Velien? Se Besha nuk e ka hetë parë. Ai ka bërë për Sorosin takimin me Forumin Minor para një viti. Ka thënë fjalë për fjalë. Soros i është keqja ma ati vëndi, po ti Belin më së mërzit. Pra te e dim që e Soros janë. Është era dytë që e bënë, nuk është era parë që e bënë të bënë. Era tretë pas ka qenë godite e për se ta e përgjishëm, gjithë e dim që shkuan partij, një tregoj vëndi që ti këtu s'ke përqenë, do jetë tre monoka. Ti temi trotë që janë gjërat. Po mi ajo është tjetë. Jo, sepse ka i problem. Sepse me sa duket. Ajo është tjetër, çti ka. Ta themu kush problemi, se ka një gjë. Ai është shef titull, nuk ka këtë pozicion tjetër çti tjetër, çani dhe ka. Ka një gjë që bashkon. Kjo, edhe ajo e Sorosit është kurse kjo. Kjo ishte, kjo ishte e ulur. Se nëse jesh me natyrat e kandidatut për kryetar bashkia? Jo, jo, nuk është problemi aty. Problemi i Berishës dhe i Ramës, po po merrem me Berishën atë, me që jem kjo është e rënd. Me të dy, me të dy them. Është që ky lloj mesazhi është mafioz brutal si mesazh. Pra ti do rrish aty se kryetari jam unë këtu. Mesazhi i djeshëm për Belind Këlliçin ka qenë mos shiko ëndra me kryetar PD-s se jam unë kryetari PD-s. Ti bijem kokë tash i bisedës, kjo është historia. Sepse ne e dim shumë mirë, paktën unë e di prej kohësh që Këlliçi edhe shprehur poshtë lart që do marr partinë. Dhe në fakt themi drejtë, duhet të ishte zoti Berisha, pritet të humbi zgjedhjet tani 2025-ën. Mfal, ka edhe një gjë tjetër. Lindi nuk ka pse mos ta synoj këtë. Jo, mfal, mfal tash. Se Berisha po vesh ka rënë zvet. Zoti Berisha Belindi. Tash do themi. Takim me forumin mos gaboj? Po po, e tha vet Belindi se bashkë kishte frikë se do i merr të partit. Se Belind do ishte kandidat shumë dhe është kandidat shumë i mirë ta për kryetar partie. Ti e di po të pyesësh mua shumë për qeshur, kjo se pse? Po sepse aty nuk po rrit asnjë njerëz politikisht, jo me Belindin. Që nuk ka dhe mundësi për të rritur, sepse kur rritesh, duhet rritesh për mes akteve. Problemi është që, këta dhe nga ta njërës i mbajnë aty se s'kan akte... Po një akte bërë, Belindi, u shkëput nga Basha. Pse nuk shohet akte? Si u shkëput? Kur u shkëput gjithë PD-ja kundër gjithë demokratë? Jo, Belindi është shumë nga të parë, që u shkëput nga Basha, pas në gratës. Jo, jo, shumë të fejë, ku mbas një muaj. Po tash i kemi intervista. Pas një muaj, dakord, po ka shumë nga të parë që ka dalë publikisht. Grupi Gatshëm i Sali Berishës i ku atë ditë. Noka, Vokshi, Paloga, Belini nuk ishte... Nuk ishte grupi gatë. Nuk është theluar akoma të jetë një më këmbës i denjë i doktorit. Duhet të jetë grupi gatë, që më thotë. Po. Nuk duhet reflektoj akoma. Problemi është që kënë vënd të reflektoj, kënë reflektoj për keqë. I gënjen mëndaj që mund të zëtë e vëndin.
Shiko, Berishën e njohim shumë mirë. Me gjithë respektin që kam unë, dhe ti e di, dhe kam shprehur për shumë aspekte, për një gjithë pak në shi sinqert, që thotë, kjo është partia ime. Aty ka një grup njerëzish që po presin, nuk është vetëm Belindi, me atë 3-4 të tjerë, që po presin Berisha të unë dhe ta të i marim partinë. Problemi nuk është Berisha këtu, problemi është naivitet e këtyre, se në momentu që ajo parti funksionon kështu si parti kryetari, qoftë me Bashën, qoftë me Berishën, se nuk ka fillu sot të histori, këta që shohin ëndra me kryetar, pa trashëgimi nga posedusi fronit, janë këta gabim, nuk është Berisha. Pra, goditja brutale e Berishës është mesazh për ata që janë aty kryetar partie, do bëhet ai që them unë, nëse unë do ikë. Tani, të lutem. Filo fushata për 3 orë. Qa ndodhi? Ndodhi historia Ramiz Alis, që ne edhim në 85. Ka ndodhi historia Lul Bashës? Arrove dhe atët 90, mëse arrove dhe atët. Të kujtë 90? Edhe e Fatosit? 90, se 90. Po pra, ka i problem pra, në këtë sistem... Se më ka thonë mund në intervjit. Ta themë shjeto... Pse qova X-in ta, të takon dhe studentët? Në këtë sistem, partish politike, thelsisht antidemokratike, ku drejton njëri one man show, ka një regull. Froni trashgohet vetëm nga mbretit tek pasusi. Nuk meret nga pasus të mbretit, duhet a vrasi. Këta nuk e vrasin do të kryetarin. As njëri nga PS-ja, as këtë tjetër jo, jo. Këta, pysin mas dinu, se nuk i dje. Po... Falë, jo, thjesht për të thëmë që këtër kisha thëmë për kryshë, për se ka lezun të. Qaj? Këtër kisha thëmë për kryshë, për nuk e ke lezur. Nuk ka problem. I lutëm, se të... Mas dinu, këtë diçka për të gjë, pasi le temi cinikisht e në naj velis. Rama, se kur ishëm të nivel me... është një gjithirë kur njerëzë bëjmë patuta, është një gjithirë të tregosh, të tentosh publikisht dhe një grosh kandidatin tëndë që është një histori komplet tjetër, po besoj që kjo është një histori që në fakt është filmi parë. Pra, në mënyrë sistematike, ne kemi parë nga Partia Demokratike, në fakt, jo vetëm nga Partia Demokratike, po dhe nga Sali Berisha dhe nga Ilir Meta, në 2011 bëndi një histori. Gjithë një kandidat që me dhe me këtë doni të avim këtër bashkje, e vun aty, për sa kohë që ai ishte i bindur, i dëgjuar, ishte okej, mund të ishte kandidat për kryeministër, mund të ishte dëgjuar. Ditën e parë që tentoi të mendoj me kokën e vetë, u zhduk nga çdo gjë, se di njëri ku është tani, pasa i shkuj u morë me fizikisht me dhunë dërtesa, ju thyen muret, u vun ato shkallët për të marë gjënë. Pra, ditën e parë që një person tenton të mendoj ke PD-ja, pakës me kokën e ti, në atë moment të kësulmojt, ose i tentojt të denigrojt qyherët, në mënyrë që të mos asë të gudzoj në njëherë të fillojt mendoj me kokën e vetë. Pra, nga dita, kjo është sulm ditën zero, se është zetën parë. Kjo është pjesë e një historiet parë të faktit që nuk ka kandidat asë gjikundi në Shqipëri të këtit koalicionit Partisë Lirisë ose që quhet Bashkëfirojmë, por ka njerës... Po ka njerës të cilët janë vendosur aty për të luajtur një rol për hallin atyre që i kanë vënë, jo për hallin qytetarëve, as për problemin e ujit, as për problemin e transportit, as për problemin e shkollave, as për problemin e infrastrukturës, po për hallin atyre që i kanë vënë dhe që mund të ishte përpara. Kështu që unë besoj se kjo është leximi im dhe është leximi që ndoshta një pjesë e madhe qytetarëve që e kanë parë këtë film herë tjetër, din ta bëjnë. Transversale, kishte një lloj me kulturën edhe unë bashkohem me ju Skënderi shpreh ndihmën e vet. Publicitet, dhe rikthehemi flasim për shifrat finale të sondazhit për Tiranën, rezultatet i keni në ekran, rezultatet cilat tregojnë disa të vërteta në një përtyre dhe e hidhur. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në pjesën e tretë dhe të fundit, natyrisht kjo është një tjetër pjesë interesante pas publikimit të dënave të Institutit Piepoli për qëllimin e votës në Tiranë, nërko që shikojmë tabelen, që për e gjithë është tabela 5, për këtë kandidat për kryetar bashkije do të votonit, dhe nërko shikoni që Erion Velia mbedet në vënd parë si pas Piepolit, i preferuar me 27-51% të votave, me një marsh gabimin që mos gabër është e 4%. Belin Kliqi, koalicionit bashkëpitojmë 39-23%, unë them njësur nga si perceptojnë në gjërat. Shifrat janë befasuse, për mirëtën, për Kliqin, duke pasë parasysh është personazh deri para fillimit të fushatës, krejt i panjohur për qytetarët e Tiranës, si temi për votues të Tiranës. Rogan Beko i Partisë Demokratike 6-10%, nërko kemi dhe Lajla Përnaskën e PDU-s me 0.1%,
Arlin Shori Pavar 0.2% dhe për këtë kam qef. Ja, 0 deri në 1, jo 0. 0 deri thash. 0 deri. Ja, do të thotë 0. S'ka problem. Presim. Marko Dajti Frontit Majt me firmat e deputetëve djatë 0 deri në 1%. Ali Mehmeti, për ju. Do më japësh siç e ko? Sa don. Dy gjëra. Sarna është jashtë kësajt. Total. Sa herë flasim për sondazhe, njerëz që bëjnë studime, çfarë do lloj tipi, se këtu më kanë hyrë fiks në fushën që bëj unë. Këtë rast është politik, po mund të kishte qenë fare mirë shëndetësor çfarë doni. Ka dy elemente. Spari shifet, e kemi kampionin të marrë si duhet. S'dyti shifet, a janë bërë pyetjet ashtu si duhet, si metodologji. Unë e njoh metodologjinë e saj, mos gabohem, janë marrë me telefon njerëzit. Janë marrë 6-7 vetë dhe 5-6 kanë refuzuar dhe ai që ka pranuar me bëj intervistën është intervistuar. Mos harrojmë që me numër telefoni për përgjigje politike njerëzit kanë frikë të japin përgjigje, janë të gjithë identifikueshëm dhe është e mundshme dhe një diskutimi këtë tillë. E mbylla këtë pjesë dhe elementi i dytë është çfarë thon shifrat me këtë metodologji dhe çfarë ka thënë më parë. Sa për të ndihmuar në debat, vetëm këtë dhënë kam për momentin që përqindja e tyre që kanë që kanë thënë kur janë pyetur që do të votojnë apo jo është 94%. Nga sigurisht që po, deri mund ka shumë mundësi që po. Dhe pastaj 5-6 vet, 94%. Po, 94% është pra, kemi është nuk është kampion i keq, 94% kanë thënë që do votojnë nga këta që kanë folur. Tani, fundon 64% do votojnë. Po ta shohësh në përmbledhje. Pra, mirë, afluenca probabile e qytetit italian, por këtu për përqindja sigurisht po, dhe ndoshta po, është 94% në Shqipëri këtu. Pastaj 64% vetëm ta mbaroj. Nuk është keq krahasuar me përqindjen normale, po. Pavarësisht që kjo është fushata e parë imja ku kemi këtë lloj diskutimesh, un kam parë të tjera, se shoh shifrat, shoh këta njerëz që bëjnë këto parashikimet. Dhe nëse ka më keq se politikanët që smajnë premtimet e tyre para fushatës, janë këto parashikimet kur nuk dalin ashtu reale, kur dalin ke kutia. Po i njëti institut, po i njëti institut, 21-shin, ka thonë që PS-ja do dilte 53-59%, doli 48.7%. I ka ranë kokë fitore e KQZ-s. Mirë, po lanëzirë të Syriza, ai është më i madhe. Jo, unë po them Piepolin. Është i njëti që ka të njëjtën metodologji. Jo, falë, ne kemi kaq vite me të, më falë. Si do të thotë, -4 deri -10% më pak. Euronews-i, Topi dhe raporti e kanë gjetë para 2 vjetësh. Nuk e gjetin syrin në orën. E po kam shkuar flas për këtë. Po pra për këtë, ky e ka gjetë. Po don e nxorri 30 deri 34%, doli 39.4%. Do thotë gati 10%. LSI në nëzori 2 deri 4%, 21-shin që e ende LSI, doli 6.81%. E ka 4% marrës nga bimi, dhe ta thotë që në fillim. Jo, thotë 2 deri 4. Pra, kur ma vej interval, kjo shifra duhet jetë të ndërmjetë. Hiku. Gjithashtu, qëndrojmë ke kjo, jam dakord me zotin Minxhozi për çka thotë. Pa tjetër, ato votat djatha janë, kolegët tanë janë. Por si të si që dini ju mirë, ju të dini më mirë, fushatat janë dinamike. Dhe një element që ne pam shumë mirë, është që dy javë të kalum, ka një bashkim në shumë prej zonave ku kishte kandidat. Po, po tërhoq bajku, atër e keni drejt ju. 1, 2, 3, 4. Do të apresim dhe këtë diskutim. Se për ka ka një? Sepse ka, jo, po ka dinamik. Gjdoj gjo ka dinamik, apo jo. Pra, kjo nuk është zjedhe të sot. Ka të zjedhe në 14 maj. Ka të dorheqë dhe të një. Pris, mi, mi, dakor, vetëm. 2 dit e funit. Dhe elementin 2, ajde diskutojmë që janë 10%. Brënda kësajt, po njëta, para 2 javësh mos ka bëj, ishte po pje policin zorri, nuk e dija e keni para 2 javësh apo jo, por unë e kam, se i majtë ashtim. Para 2 javësh, Zoti Velia ishte po njësoj, 27-51, i dhënë. Ka një rritje e Zoti Kliqi, po. Zoti Kliqi, nga 34-38 në 39-23, do të thotë 5% më shumë se sa para 2 javësh. Rritje me 5%. E treta, nga 9-13% shkon 6-10%, pra një rënje me 3% i bie. Si ndërkohë që s'kishte dalë emri kandidatit, ndërkohë tani ka dalë. Jo, mi, okay, dakord, dakord. Jo, po, 3. Po, hajde ta diskutojmë se cilat janë. Hajde ta diskutojmë, do dalë emri ndihmoi apo nuk ndihmoi. Dhe rezulton pra në këto 2 javë një rritje e Zotit Kliqi me 5%. Pra në të dy intervalet, dhe i ulti dhe i larti, janë të dy të rritur me 5%. Po, e thash, përpara një qëndrim, një qëndrim në vend nga Erioni, që çfarë do të thotë? Nga Zoti Velia, ndjes e thash në emër të parë. Nuk i thej lalë. Nuk është e drejta ime, duke qenë se kam atë konfidencë. Do të thotë që ky 5% çka është marr?
është marrë nga forcat e tjera, po jo, se nuk u morë nga Zoti Velia, se është i njëjtë. Që do të thotë, ju e kuptoni që ka një forcë dhe një dëshirë poshtë bashkuese. Pra ka pjesë të njerëzve dhe ka pjesë të antarëve, nuk ka rëndësi në fund fare, nëse vetë kanë, patjetër është lëvizje më e madhe, por vetë antarët fillojnë dhe lëvizin dhe vetëm 2 javë diferenca është bërë, është ngushtuar me 5%, sepse Kolliçi u rrit me 5% sipas sondazhit. Kemi dhe 4 javë e diçka punë për të bërë. Kështu që kjo na tregon neve dhe na motivon shumë fort. Që kjo lloj pune që vjen pavarësisht me gjitha vështirësitë, pavarësisht me gjitha gjërat, e pranoni parimisht që çarja në Tiranë krijon probleme apo? Po, s'diskutohet fare. Po ka një mekanizëm shumë thjesht që ndoshta politikanët e vjetër duhet ta merrin, se unë gjej gati, kam çfarë bëj. Quhet sistemi votimi me 2 faza. Në mënyrë që kandidati fitues, në fund fare fiton me mbi 50%. Po si është? Pra në qofë se askush nuk del me 50% plus 1, është me një round. Po pra, po këta i gjeju. Nuk është se kam pas në mundësi për ta shprehë për para. Sëpse gjithë kush ka drejt kandidore. 6, 60, 600. Pa e vërtetë. Pa tjetër. Por ama, qofë se askush në fasë parë nuk kalon me 50% plus 1, bën shumë sens, kesh një balotash, ku dy kandidatë kryesor, a i që fiton të jetë dhe legjitim. Pra, e mbështet, mbështet 50% e qytetit. Mos fitojmë me një francez. Pra, nuk e kemi sot, pra, diskutim, por kjo hajde ta diskutojmë për të ardhmen, për të mirën e vendimarrjes. Dy gjëra më por, diku, jemi të motivum nga rritjen e shohim në 2 javë pra, në plus 5%. Pra, le temi, me Ali Mehmetin, pak të u bë debati, nuk u humbëm kohë me atë idenë, jo, bën pjepulli, s'bën pjepulli. Ali Mehmetin ngrit diskutimin e tij duke marrë të mirë qenë rezultatin që ka dalë në ekran, apo nëse s'jam gabim. Po, që të mos harxhonim kohë. Që mos harxhojm kohë. Edhe si e shikoni 47-51% është në shifrat që ka patur Zoti Veliaj, ka një rëndë i Partia Demokratike, temi zyrtare, që koincidon, në më thamë prapë, them po koincidon, krasuar me pjevoj në 2 javë më parë, pas në 2 javë më parë, nuk ishim një më kandidati, tani e kemi, të Partia Demokratike, ndërko, Kolliçi, rezulton në rritja. Ju duket që gara, temi, nuk është aqë mbyllur, sa që në është ta mendonit ju? Ne kemi një seri elementës që të vërtuar nga sondazhet që keni bërë, ka bërë këtu televizion, po dhe sondazhet tjera, po dhe sondazhet që kemi ne. Në moment që neve kemi filluar garën populariteti ose vlerësimi pozitiv për kandidatin Zotin Veliaj, është mbi votën tradicionale të Partisë Socialiste në territor, pra është tashmë ke niveli 54-55%, që thotë është 4-5 pik mbi votën e partisë. Partis. Ju lutem regjia, nëse mundeni, pastaj futni tabelën 5 nxjerr votat për të ilustruar këtë që thotë Mazniku, votat sipas subjekteve, pra për këshillat bashkiak kjo, apo votat politike. Kjo, për të kuptuar këtë që thotë Mazniku, diferencën midis Veliaj dhe PS-s. Kjo është tipikisht, ky është tipikisht një tregues që në të gjithë ata që merrem në sondazhin tregojnë që potencialisht kandidati ka potencial që të rrisë dhe forcën politike dhe të qëndroj ka i pozicion, sepse teorikisht forca politike mbështetëse dhe kandidati tentojnë të konvergojnë dhe eventualisht konvergojnë në pa, shumë interesant, shumë afrozi. Shumë interesant, sondazhi politik për Tiranën. Ndërkohë që nga ana tjetër kandidati që sipas sondazhit ka pjesë më të madhe të votave nga opozita, është më pak se sa në fakt grupimi i forcave që e mbështesin atë. Jo, s'është më pak. Është më shumë. Është më shumë. Është 39-23. Ndërkohë koalicioni bashkë fitoi me 30. Zoti Beko është më pak se Partia Demokratike. Po, pra Zoti Beko është 16, ndërkohë që vetë subjekti Partia Demokratike. Po çon cikat që është 9-13. Gjasat janë që këto janë elementët që do konvergojnë do konvergojnë dhe ne jemi një situatë në cilën sot Partia Socialiste në Tiranë është ka një mbështetje që është në nivelin e 50%, është ngjashme me rezultatin e zgjedhjeve të 2021-shit. Gjasat janë që të ketë një rritje nga ky pozicion, duke qenë se të gjitha treguesit që ne sot kemi, si popullariteti i kryeministrit, ashtu edhe popullariteti i kryetarit të partisë janë mbi këtë normë, dhe këto janë tipikisht shenjat mundshme që tregojnë që ka një vlerësim pozitiv të qytetarëve të punës bërë si nga qeveria qendrore ashtu edhe nga kryetari i bashkisë, dhe janë gjasa dhe janë ato që quhen rrethana të mundshme për të pasur mundësi që të ketë një rritje një pozicioni. Për sa i përket çështjes që u përmend këtu të zgjedhjeve me dy faza, unë mendoj që nuk do ketë nevojë që as të hapim si diskutim, pasi në Tiranë
kryetari partisë socialiste tiranës. Do të shkojmë mbi 50%. Do të shkojmë mbi 50% që në raundin e parë pas evolum. Po, Alimek, ky është mendimi i huaj. Un dyshoj mendimin. Diskutimi ishte a jeni dakord për parimin. Nuk ishte diskutimi për emrat sot, un thashë janë vendosur pa, sot ligjet, gjërat i kanë sqaruar, sot është me një fazë në mbaroj. Kështu që një element dhe një element i dytë, mos harroni. Ne jemi dinamik. Ne un pata qef me fol mbi dhonat tuaja, mbi dhonat që kam, se kam dhënë dhonat e mia. Nuk është se qëndrojmë neve pa bërë punë, por unë ju thash, në vetë Cecilia Parti ka në vetëm 2 javë e veta. Ngushtum me 5% diferencën. 4% është diferenca. Kam një pyetje për ty. Kjo tabela këtu tregon një realitet politik të Partisë Demokratike ndarë në dy pjesë tash, mos e dela shojm na përqes ta përqes, dikujt si përqes, dikujt i përqen, de facto kryetari po dozhë se liberisha. Partia Demokratike ka marrë ato zyrat që i kam pas në Tiranë së vjetër, dimi, i kam pas ish bashkinur profesional aty, të kujtohet? Se të, e them kot, tani, se më kujtu. Tani, ajo që shikoj unë... Dhe shkuemi si vendi pas sindikata. Ajo që shikoj unë, zote Elime Medi, është Kolliçi, është më i lartë se, se koalicioni, që drejtojt nga Selim Berisha, apo jo? Atjetë. Dhe Partia Demokratike është më lartë se kandidati që ajo ka nxjerë. Dhe këtu dalin të ajo pika Berisha aset, jo, pozitiv, ju keni, ju apo, keni, keni apo, një drejt ke kjo që vëzhgoni, pa tjetër është realitet edhe që logoja bashkë fitojmë, është shumë e shkurtër në mosh, pra është pun disa javësh, që është krijuar koalicioni bashkë fitojmë, pra njerëz, ka njerëz që nuk dinë. Doktor, lutem tash se drejtohet nga Selebrisha. Jo, jo nga një, nga dy, më fakt, pa dy dinosaur. Nga një ish president, dhe nga një ish president. Dhe nga një ish president. Zoti, zoti Balla. Zoti Balla. Është bër një sondazh me telefon. Ne nuk e dim kë kemi marrë në telefon apo jo. Kjo supozohet, është rastësor. Dakor, po nuk janë rastësore shifrat. Që tregon që kur vjen puna te koalicioni, ju i mbani sondazhet e para? Berishën dhe Medën i votojnë më pak se votojnë Belindin. Dakor? I mbani mend sondazhet. Dhe kjo që Prishtinja e PD-s është më e lartë se emri kandidatit, jo për gjë ndoshta se don kandidati nuk është nga Tirana. Kandidatin e njohin. Po të kishte një kandidat nga Tirana, ajo Prishtinja mund të ishte edhe më e lartë. Dhe domi mund të ishte edhe më i madh për Kolliçin. Pra le të themi un po tentoj të bëj një analizë politike. E kuptova pyetjen. Mendimi im, edhe un po i bëj analizën time. Pastaj nuk është un nuk po them që s'është ashtu dhe është kështu. Kjo është analiza ime, ju keni tujën, kolegët mund të kenë tjera. Në kohë se ka dhe një brandim, ka duhet të të vrasi veshin ajo gjë e re se Partia Socialiste ta ka vrarë veshin me dekada. Partia Demokratike ta ka vrarë veshin me dekada. Diçka tjetër aty edhe ka kohë. Po, edhe pse do të jetë ashtu, e LSHK janë vjet. Thurja ka qenë zgjedhja 21-shin. Koalicioni bashkëfitojmë nuk ka qenë zgjedhja 2021-shin. Jemi të qartë? Pra, ka njerëz që ka nevojë dhe kjo neve na motivon, duhet punojmë. Pra duhet kjo punojmë. Kjo tregoni gjë fare banale. M'fal, kjo tregoni gjë fare banale. Shpjegojmë ku qëndrojmë ne dhe ku qëndron Partia Gjencpollës. Që do të thotë. Unë jam i bindur ka është shifër Sokol. Nuk është shumë problemi Roland Bekos dhe i Partisë Demokratike, që është më lartë se Beko. Është edhe vot teknikisht e gabuar, se njerëzit që janë pyetur... Pa jeni dakord me Alime Medin? Ende e din, po pa tjetër, po e konfirmoj, ende e din që Partia Demokratike e Sali Berishës është Partia Demokratike dhe jo koalicioni. Exakt. Ajo është vot mekanikisht e gabuar. Dhe qëllimisht është ka rrezik që të ndodh vetë ditën e zgjedhjeve. Dhe dalja e emrit tonë juaj qartëson këtë. Dhe qëllimisht emri publik atëherë njerëzit janë të qartë. Dhe qëllimisht është aty. Jo, Belin Kliç është Belin Kliç. Mos pra edhe Roland Beko. Partia Demokratike nuk është e qartë. Emri janë qartësuar. Teknikisht është hedhë shorti sot. Pra ka sot edhe numra dhe pozicione në fletë votim, pra na jep mundsin që të informojmë. Bashkë fitojmë është njëshi, Partia Socialiste është dyshi. Që të informojmë më mirë. Belin Kliç është 5-a dhe Roland potencialisht Beko është numri 6. Po, për korrektes, prandaj e bën. Prandaj e bën. Në redaksia Report TV-s tani 2021-shin, në nivel kombëtar janë të njëjta shifra, fiks. Si para dy vjetë, se në pak realisht nuk kanë ndryshuar gjë madhe, përveç se... Nuk e di, kemi ato shifra, ja qëmë e kamë të regjistë i tabelë, po. Biles, kemi problem tjetër më të madhë që është, e kam të...
Ata pacifikojnë atë prej natë Belindit. Fotos kam qenë pjesë e emisionit në atë kohë. Prandaj më mën shumë. Unë e lexova. Kam qenë pjesë e panelit me Denis Mingën. 4 muaj vesh. Dhe në fakt edhe Euro News, Top Channel zori të njëjtën gjë. Vetëm syri me Euro News zori në opozitën fituese. Falë. I voti regjimi votat, pastaj ishte Luli, kështu. Ja, syri kuptohet, nuk i fundi të rrezikut. Ah, tani ka një problem. Kjo është atëherë që mos kjo është instituti pije polit. Në 2017? Ja, ja, është bën krasim në 17, 27 janarë, sot. Kjo vjen fushat, janë 42. Kjo me sot është tabele vjetër, është 2021. Ajo është e 2017, pra atë e 48-52, 35-39 që është po aty ku janë sot, por, LSI-ja sot është brenda temi PD-s, brenda bashkëfitojnë. Rezultatet koli kanë dalë 50.13 partijës së listës, 37.4 Partia Demokratike tani, dhe 6.6. Ku ka një problem? Na nxirim klutën për të mos katrohemi. Na nxirim tabelën e tani. E di pse ndodh kjo gjë, pse është njëjta gjë. Se janë po të njëjtë aktor. Unë do isha kurioz nëse do ishte Ali Mehmeti ose një kandidat tjetër që nuk vinte nga historiku i PD-s. E kemi diskutuar. Kurse me Këlliçin, e kemi diskutuar. Me Këlliçin apo dhe me një tjetër si Velia brenda PS-s, që vjen nga ky. Jo sepse është këtu kulluri, po do të ishte shumë problematik se Kliçi zotëria që kanë përballë. Po patjetër, ushtarët tonë. Po patjetër, nëse është integriteti, çështja e kandidatit. Domethënë, unë e kuptoj Ilirin kur thotë që shikoj do fitoj ideja. Ideja përfaqësohet me kandidatën e zgjedhjes. Pra, njerëzit gjykojnë atë që thua një dhe kush e thot dy. Nëse Kliçi nuk do kishte atë barr të historive me Bashën, me Berishën e kështu me radhë, për situatën PD dhe ka qenë protagonist i dorës parë, nuk ka qenë njëri i parëndësishëm në të gjithë atë çora pane që ka ndodhur në PD-s, ka qenë kryetar forumit antar komisionit, unë që kam qenë komisioni 10 votave, këta e quajnë komision numri 1 votave, kjo është tjetër gjë. Nuk do ishim këtu, do kishim i kandidat më lart, mbasë si Ali Mehmeti, ishte një tjetër, po tregonte integritet. Sepse njerëzit gjykojnë shumë ta. E dyta, nuk jam dakord me zonë Ali Mehmeti për një gjë. Ajo 60% e landit, që nuk është e landit, në fakt, në gjithë Shqipërinë është një vot që nuk do PD-n e detuar nga Berisha, kështu si që është. Pa, ju mendoni që është janë qartë ata kur... Po të shqipë. Dhe unë tentoj t'jem nga nga juaj, në fakt. Dhe gja. Sot, patëm i telefonat bashkë, da them sot, në confidence. Po, bisedoja me mikun tim, drejtus shumë i lartë i partijës demokratike në Vlorë, nuk po e them emrin. Dhe më tha, mi thash, si po shkon rithemelimi, kusht ta rrethrotullimi, tani, tu po flasim për njerëz që kanë dhënë PD-n Vlorë 30 vite në Durrës, në Tiranë, në Shkodër. Partia kanë qartë, Partia është qartë. Me pa të drejtë, ka një problem tjetër, por ky është emision tjetër. Me pa të drejtë ata akuzojnë vetëm Berishën duke harruar që në fakt Basha nuk ishte më i mirë se Berisha. Dhe këtu vim prapë te rrethi vicioz. A është opozita në të tërën e vet apo dhe ndar një model më i mirë se Maçoranca? Pyetje për Ali Mehmetin, sepse ka një problem. Ka një problem. Dhe pastaj për Kliçi ka thënë një gjë. Unë tha nuk kam ngarkesa korruptive nga shkuara. Shiko, të vish nga specialist në bashki, pra një njerëz që nuk ka asgjë në dorë, nuk mund të thuash që unë s'kam mëkate, se s'ke pas mundësi të bësh mëkate. Kurse për integritetin politik, njerëzit të gjykojnë për veprimet politike që ke bërë. Prandaj them unë që Ali Mehmeti kishte një avantazh më të madh. Duke mos qenë pjesë, qoftë Bogdani, ta lëmë në lirin me që kemi tu, mos i bëjmë qepin. Gerti ka qenë distancuar në ato 6 vite nga lideri i partisë. Apo ka qenë i tërhequr në punën e tij. Nuk ka qenë pjesë komisionit, nuk i ka shërbyer Bashës dhe Berishës. As për killer me pagesë për Këshillin Kombëtar, tash ta themi trosh siç është. As duke mbushur kutit për Lul Bashën. Nga 20.000, 26.000. Dhe kjo Këlliçin, kjo është ajo qeshura në sallë kur te Berisha, sepse patën edhe një çarje për Garan Tiranë, po që këta zotrit u munduan ta mbushin. Vota për Ali Mehmetin, që vinte pa një CV politike gjatë, ishte dhe respekt për punën. Vinte jashtë gardit pra. Vinte dhe si respekt, si mjek për qëndrimin që kam bajtu të shkëllqyre, dhe unë kam komplimentu publikisht pa një orë fare, personalisht, për qëndrimin e shkëllqyre që kam bajtë gjithë pandemis, i vetëm, po tuese, por edhe si reagim ndaj çorbës që profesion Kliçi dhe ndoj tjetër në partij. Atëherë, Ali Mehmeti për këtë pyetje retorike që bëri kullurës se i dha përgjigje dhe në fund edhe me kështë që dhe në fund me Maznikun. Për pyetjen e kullurit. Pyetjen retorike të kullurit. Për pyetjen zotë kulluri edhe e foli vetë nga fillimin në fund, kështu që i qëndron asajt që tha. Unë shkoj me një logik shumë thjesht. Ne jemi pragmatist aty ka e fusha jonë. Jemi praktik dhe themi dhe job at hand. Pra, qëfar punësh zotëri na ke lënë në kurriz që të bëjmë?
dhe çfarë duhet bëjmë. Dhe këto dhëna, sado të diskutime kanë, prap japin indicie shumë të qarta mbi çka është bërë mirë dhe çka mund bëhet më mirë. Dhe një nga gjërat që rezulton shumë qartë aty, është që ne tashti do fillojmë, do i bëjmë shumë qartë njerëz dhe do informojmë që shif koalicioni quhet Bashkë Fitojmë, që është dhe më i gjerë se sa ato siglat që janë aty, t'jeni të bindur ju që është më i gjerë, mund t'na shifni, edhe publikisht dalim ne me njerëz tjerë, që t'na jetë shumë e qartë. Por ama do më shumë punë në këtë drejtim pa tjetër. Në vetëm 2 javë shof një ngushtim diferencë me 5%, pra një diçka që ishte afro, mos gabojmë, 10-12% 2 javë më parë, po, aq, sot na qënë ka diku 4-8%. Pra, kjo na tregon që puna që bëm është aty ku duhet, po adresojmë njerëzit aty ku duhet me tezat tona dhe me CV-n tonë. Zotë Minxhozi, unë desha të thoja vetëm një diçka, është e vërtet e për Zotin Kulluri kjo, është e vërtet. Zotë Kishi s'ka asë një ngarkes, ju do thoni s'ka pasur as pushtet, pa tjetër dhe kjo është e vërtet. Do duhet të aprovojmë, e kur të aprovojmë, edhe do të gjykojmë. Para gjykimet nuk funksionoj me mu, a krau tjetër, 3 vjetë pandemi, kemi qenë shumë qartë. Po t'ishte për me abuzu, mundësit e abuzimit në shtetësi, i ka... Besoj kemi qamë mos t'i hymë një bisede që nuk do t'i hymë. Ndjej një repulsion shumë të madhë dhe konceptit abuzim publik. Për këtë do jem garant nga momenti i parë dhe i moment në fundit, sepse do i përgjimi aty si këshill bashkjak i cili 4 vitet e fundit, si kemi një gju asë emrin asë gjë dhe ka qëtë hapër. Ka një problem, falë, integritetin të i besoj e vum duke gjithë në këtu në tavolin dhe... Jo, po, nga që përmëndët... Një sekundë, vetëm se ka i gjë. Keni hyrë, keni bërë një pakt, keni bërë një pakt me, unë mund të qyë pakt me djallin që nuk është djalli forca ju politike, po është politika vetë, me sistemin. Dhe ju keni tagër në atë vënd ku ndodheni, në rrasë se fitoni, vetëm aty ku shtrihet tagëri i postit dhe i zyrës tuj. Që do të thotë, nuk ka shumë as kompetenca dhe as fuqi. Prandaj, naturisht që ju dilni garant në emër të forcës që përfaqësoni se kjo është fushat, por për të këthyke ajo këthimi i abuzivizmit në asete dhe në financim programesh, unë sincerisht si qytetar nuk është se kam në shpres. Kanë vjedhë të kusht, kanë vjedhë dhe blut 30 vjetë. Nuk kam ne një gjëtë mirë ka kjo tranzicionit 30 vjeqarë, që na hoqi gradualisht po na heqë të gjitha lojët e pare gjykimeve për dhe të shpresave të kota që kemi pasë. Kjo që teorikisht duhet jemi popull më sykthjellët besojnë në 2023-in. Kështu që, dhe akord, ju jeni një nga përmendimin tim personal, ju jeni, unë rikonfirmoj gjithë shka tha Kulluri, por ju që pranoni dhe bëheni pjesë, duhet ju a them këtu hapur duke ju parë në sysot, ju që pranoni dhe bëheni pjesë e një paneli, i cili sot mishëron, po thuaj se të gjitha ato kritika dhe anatemime që pala juaj, i bën kësaj palës i ka 10 vjetë në pushtet, ta dini që ju keni hyrë në një shpi që nuk është fort më e mirë. Përmendimit tim është më e keqe. Se hapet debati nga fillimi. Jo, jo, arri hapet nga fillimi, për nuk ka problem. Po një batut, kjo e donë një përgjigje. Pa tjetër. Unë mendoj që demokracia bëhet duke vesh kucët, duke marë palton, duke dalë atje dhe duke vepru. Nuk bëhet nga shpia, nuk dhjen gati ke shpia. Duhet shkosh dhe duhet veprosh. Vendimi imi ishte aktiv dhe prus. Dakord, e respektoj. Diku dhe duhet hecësh. Ndryshimi nga diku do nisi. Dhe nuk më... Me logikën ka qënë, ka qënë. Po, ka qënë. Pa kjo është edhime që ju bë. E vërtet, jam shumë dakord. A do da nisim dhe ndryshojmë? Kjo është pytja imi. Në qovë se nuk e ndryshojmë dot, hajde marim dhe ne valigjën, si ata qindra mira tjere hikim. Ti jem regu se ti doktore, më në tjerë që do bërë. Nuk janë qindra mira doktor, do t'i bala që kanë njëkur. Në tjerët ashtë të bërë. Unë mendoj që në fakt... Filon fushata për 50 minuta. Dhe me kënë barë. Unë mendoj që qytetarët e Shqipërisë janë realisht qartë gjithmonë, dhe gjithmonë ka marrë vendimet qarta dhe i kuptojnë gjërat shumë herë më mirë se sa që kemi qefë, ne të mendojmë që qytetarët i kuptojnë. Ne në këto zgjedhje kemi dy oferta politike, të pak në dy oferta politike të mdhaje, njëra një oferta që është si ai filmi Prallë nga kaluara,
e përbër nga personaje mitike që vetëm në mënyrë sistematike sa e kanë pas gjerëndori, kanë sjell vetëm dëm specifikisht qytetrimit, konceptit qytetit. Pra mënyrën si menaxhojnë qytetet, mënyrën si menaxhojnë hapësirat urbane, mënyrën si menaxhojnë bashkëtesa, mënyrën si jetojmë neve bashkë. Dhe çështja e keqja këto dhe ngrihet tashmë edhe në tezë politike, pra që çështë kjo punë si është ndërtu, si është punu për lindjen urbane, si janë pse janë shpenzuar para për bërjen e qyteteve si Vlora, si Durrës, si Berati, si Tirana e gjithë merat. Dhe nga njëra anë kemi këtë lloj oferte, nga ana tjetër kemi një grupim njerëzish, një forcë politike e cila sa herë ka pas gjëra ndorë në Tiranë, si në 2011 kur kryetar bashkisë ishte Edi Rama, ashtu edhe në periudhën 2015 deri tani, Tirana vetëm ka ecë përpara. Do të thonë punët janë bërë më mirë, jeta është bërë më mirë, cilësia e jetës është bërë më mirë, qyteti është një qytet më evropian, ku cilësia e jetës është përmirësuar, ku njerëzit që vinë thonë këtu, ky është një qytet që jetohet mirë. Padyshim Tirana ka akoma pafundësisht sfida. Padyshim që ne kemi pafundësisht shumë punë për të bërë. Por ama shohim përpara dhe ditët më të mira i kemi vetëm përpara. Kështu që unë besoj që qytetarët janë qartë për ofertën politike. Mirë Maziu, suksese në fushat. Faleminderit. Suksese Ali Mehmeti në fushat. Faleminderit. Faleminderit Kulluri, faleminderit Skënder, faleminderit shumë mua, faleminderit nga Pat Nelsonte, Real Story kthehet sërish në kulm fushatës së javën tjetër. Ditën e jetën në orën 21:00 deri në Sokol Balla, natë mirë. Ta bëjmë këtë falas për udhëtuesit dhe ta incentivojmë përdorimin e autobusit si mjet.